I-am vecianărit și luntul. Tu consta toi. Tu vâștroi mesute e min. Hata te forta, ci uștria și tare ban. Un drept disciplină, edhe cu drept për parin. Tu i bërtit. Rost uștria armate. Rost fucia armate e kombit shqiptare. Ahmet Zogu lindi në Burgajet më 17 tetor 1895. Në moshtëre u transferua për studime në Stambol, pre nga ku u kthye në vitin 1912. Me fillimin e luftës balkanike figuron në kryet forcëve matiane me emrin Ahmet Murtar Matja. Në moshën 17 vjeçare zgjidhet delegat i Matit në kuvendin e Vlorës, ku arrin vetëm në datën 7 dhjetor me 10 ditë vonesë. Në 1914 shfaqet në ndim të Princ Vidit kur kontrollon krujën kundër rebelve, por nuk shkon më tej. Në 1915 takohet me kryeministrin serb Pašić në Niš. Në 1916 bëhet iniciator i Kongresit Elbasanit, por po këtë vit dërgohet në Vjenë për kurorëzimin e perandorit Karl. Qëndroi në Vjenë deri në 1919. Në 1920 bëhet ndër organizatorët kryesor të Kongresit të Lushnjës, eventit më të rëndësishëm të shqiptarëve. Kongresi e zgjodhi ministër të brendshëm në moshën 25 vjeçare. Karriera e tij duket maramendse. Kryeministër në moshën 27 vjeçare, president 29 vjeç dhe mbret në moshën 33 vjeç. Në prill 1938 u martua me komtesën hungareze Geraldine Denagi Aponi. Zogu largua nga Shqipëria pas pushtimit italian në 9 prill 1939, vdiq në Paris në 9 prill 1961 pas një ekzili 22 vjeçar. E pra, kjo është një farë mënyrë biografia në mënyrë telegrafike e Ahmet Zogut, njërit për njerëzve më të rëndësishëm 30 viteve të para të shtetit shqiptar, por njëkohësisht momenti më i diskutueshëm i karrierës tij mbetet 7 prill i vitit 1939. Menjëherë mbas një turi, mbas prezantimit të ftuarve dhe një komenti mbi figurën e Zogut, do të kalojmë tek 7 prill dhe më pas ndoshta do të vijojmë në pjesët e tjera të rëndësishme të karrierës tij politike. Për këtë diskutim un kam të ftuar 6 persona, duke nisur me zotin Pascal Milo, historian, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zotin Milo. Zotin Plum Gjufi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zotin Gjufi, historian po ashtu. Zotin Artan Puto, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zotin Puto. Zotin Dashamir Shej, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zotin Shej. Zotin Mark Marku, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zotin Marku. Se zotin Sulejman Gjana, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zotin Gjana. Sikur se thash, mbetet një nga figurat më të rëndësishme 30 vjetë para, ose të paktën një prej figurave që dominoi, por shumë i diskutuar. Zoti Milo, si o ta shihni figurën Ahmet Zogut? Ju përfshit dhe një diskutim pas një deklarate të ish kryeministrit Pandeli Majko në këtë drejtim, por që lidhej kryesisht me 7 prillin, që mbetet edhe pika më e diskutueshme e karrierës tij politike. Mund të ketë pika të tjera të diskutueshme. Ne besoj se do të kemi rastin të flasim për të, por nuk është e parë që jemi mbledhur këtu për të diskutuar për figurat historike, mes cilëve edhe për Ahmet Zogun. Dhe unë atë mendim që e kam shprehur këtu e 20 e ca vjet përpara, vazhdoj të qëndroj që Ahmet Zogu ka qenë si shumë figura politike të këtij vendi, një figurë kontradiktore, komplekse, që do të thotë që asnjë figurë politike nuk është e përsosur, asnjë figurë politike nuk ka bërë vetëm të mira, ka figura politike ka bërë dhe gabime, ka bërë dhe të qija, ka bërë dhe krime, pra duhet ta shohim në kompleksitetin e vetë. Por unë jam për atë që ajo çka është bërë drejt, të thuhet drejt, e njerëzit të shihen në sy kur e çfaqin mendimin e tyre dhe jo të manipulohet historia për qëllime politike ditës ose për disa qëllime arriviste që shpeshherë i ngatrojnë figurat politike nga politika aktuale. Në atë pesh, po. Në balancën time, historis, po. Në balancën time si historian, mendoj që është një eksperiment i dështuar mbretëror që nga mënyra se si u bë mbret dhe deri tek përfundimi i tij që iku, edhe besoj se do kemi rast të çfaqim vlerësimin. Po, sidomos tek ikja do me që është pjesa më diskutueshme do përqendrohem më gjatë. Do fillojmë me të do vijojmë më pjesën tjetër. Kështu që nuk kam Zoti Shej, si e gjykoni figurën Ahmet Zogut si një figurë po e them me këtyre 100 viteve në balancën e 100 viteve të një shteti shqiptar?
Po një kohë që është nga figurat më të rëndësishme, kaq fatkeqësisht në 100 vite kemi për diskutuar. Edhe fatkeqësisht 3-4 personazhe kemi që realisht bën historinë në Shqipëri. Që kanë diktuar më shumë historinë këtyre 100 viteve. Këtyre viteve me të mirat e me të këqijat e veta, kuptoj. Në këtë lloj gjykimi, domethënë në këtë histori, jo shumë plavdishme, që kemi realist, mos pompojmë veten kot. Gjykoj që Zogu ka një pozicion pozitiv. Kjo nuk do të thotë që Zogu nuk e ka pas gjithë defektet e veta. Edhe defektet që ka pas dhe gjithë klasa politike shqiptare, në vendosur kontekstin e kohës. Tepër, po? Duke mbartë në vetë vete edhe një dy antikapet cilët vini. Një prej moshës, si që thatë ju që një lider që fillo 17 vjeç, nuk mund pretendojmë të ketë asë madurinë. Në zgjedhjet e vitit, i falë, 1921 ishte i vetmi që kërkonte një dekret special të këshillit nalt për të kandiduar për deputet, sepse mosha e të zgjedhurve ishte 30 vjeç. Ishte ministri brëndshëm, por ishte 26 vjeç. Antikap, që sigurisht do reflektohet që në jetën politike shqiptare. E dyta ishte vetë historia e shtetit shqiptar. Do në ishe kaq që ndo merte për referencë Ahmet Zogu, nuk ishte. Praktikisht fillohesh nga zero, përveç atyre, thash, figurat simbolikave të pamërësisë, nuk mund të themi që kanë konsideru, dhe mund kanë pas element shtetë formusë mërena, shumë pak. Shumë që nga kjo pikpame, Zogu i ka të gjithë defektet e vete, të cilët fatkesisht janë vënë dukje, 50 vjetë, me kaq egërsi dhe me kaq përçmim një personajë, sa që gjykoj që ka arditat i vejmë disa nga anët pozitive që ka pas në këto 20 vjetë. Që si të është për tregu, se sa pas ka qenë trahtare, hikum me 7 prille, qërka bë krimet e gjatë saj periudet, i kemi vullë me kaq kujdes gjatë këtyre 50-60 vjetëve, sa që them, ka ardhë koha që më vërënda këti personaje, me gjithë kontradicionin e vetë, që se ka vetëm kynë, asa i kohë, të shohme dhe elementet pozitive. Dhe duke i vullë në balancë, unë gjykoj në historinë, edhe për përpjekjet shtetë formuset këti shtetje, për historinë e Shqipërisë, thashë gjykoj që ky mbart ka pozitivitetet e vete, ka negativitetet, po t'i vejme në një loj kandari politik, ta qujmë që në një loj peshore të kohës, mu gjykoj që pozitivja dominon. Bi pjesë. La më braba diçka pozitive për Shqipërinë. La një trashgimi, po thoni? Një trashgimi. Për shtetin Shqiptar. Për shtetin Shqiptar, për sigurisht. Po. Se për këtë po flasim. Po, për shtetin. Për 100 vjetë e shtetin Shqiptar. Zoti Gjufi? Personaj sigurisht kontradiktor, gjykoj edhe unë dhe kontradiktat e ti si politikanë dhe si burë shteti, rridin nga vetë qenjeti. Në qëto më thënë rridin? A i përfajsonte elitin e vjetër shqiptare, të rritur në nëmbrellën e pushtetit Osman. Me gjithë se ishte me iriu me distyre në mosh. Me gjithë se ishte me iriu, a i përfajsonte pa dyshim elitin e vjetër, por që në hati kote reja dhe tentoj të përshtatej. Sigurisht, u mundua të japë Shqipëris një fytyr europiane dhe shtetit shqiptar një fytyr europiane, mirë po kjo kontradikt e brëndshme në sigurisht shprehej gjithmonë aksionin e ti politik. U mundua për shembull të krijoj një ushtri moderne, po në fundit ngelit e kushtria, si themi, e krerëve, besnik të ti të lidhur në mënyrë afektive, në mënyrë rajonale të tjera. Kërësisht ish oficer të prendërisë Osmane. U mundua të bëj një sistem ligjor vërtet modern, edhe modern që në letër, po në fundi ligjin e bënde Lalkrosi, të themi. U mundua gjithashtu të bëj një politik të jashtme të pavarur, në fundi të rezultoj i varur nga të gjithë. Me tre paktet e nënshkruara me Italinë. Jo vetë me Italinë, dhe me Jugoslavinë, edhe, madje edhe me Greqinë, rezultoj që në fundit nuk ishte në gjendje që të... Pra, ngelet një figurë e cila u mundua, sigurisht, dhe bërë gjërat mira, unë e kam nënvizuar problemi i shkollës kombëtare, është një nga arritjet më të mëdhaja, po në fundit ditën kur ky shtet shqiptar, mbas 15 vjetësh qeverisje të Zogu dhe diçka më shumë të themi se nuk mund të mohojmë. Rreth 90 vjetë, sepse që në kongresin e Lushnjës është figura që dominon politikë. Kur erdi momenti të regoj vetën, sigurisht nuk e të regoj do të vetën. Në balansë, si pasurës? Kjo të regoj, thash, nuk jam në gjendje me përqindje të them se sa shu e sa këshu, thash në momentet vendimtare, a i 7 prillit është katastrofal, do të thosh edhe për imazhin. E vetë Zogut, po edhe për imazhin e Shqipërisë dhe shqiptarëve, të cilin unë gjykoj që e vuajmë akoma sot. Po, zoti Marku? E para, unë gjykoj gjdo politikan matet nga rezultatet dhe gjdo burë shtetin matet nga rezultatet. Dhe në qofë se ne masim nga rezultatet, jo nga
një lloj mitologji ose një lloj letërsie që është krijuar nga historiografia komuniste në 50 vjet. Nga rezultatet, ai është në thelb është themelusi i shtetit shqiptar. Pavarësisht se shteti shqiptar është krijuar në 1912 dhe ndërkombëtarisht 1913, në thelb shteti themelusi i shtetit shqiptar është Ahmet Zogu. Dhe nëse dalim jashtë kësaj të vërtetë historike, historia e Shqipërisë është e shënuar dhe e shënjuar në nga 1920 deri në 1939 nga figura Ahmet Zogut. Po. Dhe në këtë kuptim jashtë asaj që na pëlqen sa pëlqen Zogu, do Zogu ka pasur rezultat, ka hedhë themelet e shtetit shqiptar në të gjitha drejtimet dhe unë mendoj që kjo është nuk po e zarojmë sepse është pjesë e debatit më vonë. Pra në këtë kuptim është një figurë jashtëzakonisht e rëndësishme historike dhe një figurë që ka përcaktuar pozitivisht historinë e Shqipërisë. Si politikan pasaj mënyra se si ai e ushtronte politikën ose pushtetin, pasaj ai është i diskutueshëm sepse secili e shikon nga këndvështrimet e veta. Ta them, nëse je republikan, monarkinë e shikon si diçka të dëmshme. Nëse je i majt, faktin që ka ardhur nga shtresat e pasura e shikon si diçka negativ, diçka negative. Por objektivizëm çfarë? Por faktet dhe realiteti, faktet dhe e para gjëja e parë që duhet të bëjmë është ta nxirrim Ahmet Zogun nga mitologjia komuniste. Që është absolutisht mendoj që gjithë shoqëria shqiptare është në këtë kurth. Ta them, zoti Gjufi tha është përfaqësuesi i elitës vjetër, është i vetmi politikan i Kongresit të Lushës i cili nuk kishte asnjë lidhje me Perandorinë Osmane. Është i vetmi. E ka filluar politikën 17 vjeç duke ardhur me administratën e Perandorisë Osmane, se ishte shkolluar. Është i vetmi një nga them çfarë përfaqësonte të gjithë politikanët shqiptar, edhe me Di Frashëri, që është më modern, po themi nga në brezin e politikanëve viteve 30. Ishte guvernatori i Tripolit. Absolutisht, ishte i lidhur në mënyrë, po themi, të natyrshme me Perandorinë Osmane. Ahmet Zogu është i vetmi, nuk është pjesë e lidhës vjetër. Është vërtet që është pjesë e shtresave të pasura e belerëve, baraktarëve të tjerë. Por nuk është pjesë e lidhës vjetër dhe ai në një farë mënyrë mbar shtresa që kishin gëzuar privilegjet Perandorisë Osmane. Dhe i kanë trashëguar shtetit shqiptar të gjitha smundjet e Perandorisë. Ahmet Zogu ishte i vetmi që nuk e kishte këtë atribut. Dhe duhet them që nuk duhet sepse ne shpeshherë e krijojmë atë miti negativ dhe pasaj kemi të vështirë të dalim prej asaj. Nuk është vërtet. Ahmet Zogu është rezultati i tij dhe shtetit shqiptar. Se si është ai shtet, hajde ta analizojmë. Por ka bërë shtet në një kohë, ka bërë shtet në një kohë kur shteti shqiptar i rrezikoshin Trojet. Kur s'kishte njësi unitet territorial. Vetëm një sekond. Kur rrezikoshin territoret nga Jugosavia dhe nga Greqia. Kur rrezikosh dhe nga Italia, lufta vlorë. Dhe nga Italia më vonë. Po. Kur rrezikosh që të mos vendosesh kur shtet sepse çdo shqiptar kishte armë në krah dhe çdo krahin kishte baraktarin e vet dhe çdo pron kishte feudalin e vet dhe çdo individ ishte i prirur të kundërshtonte autoritetin e shtetit të qendror. Kështu që në këtë kuptim, ajo çfarë ka bërë ka qenë gati heroike. Krahasuar me rrethana. Po, Pascal, vetëm një sekond, se ndoshta mos kam frikë mos arrim në kulturën e etiketimeve edhe këtu, nuk ka shanse sigurisht. Por zotit Margu do t'i thosha që historiografia komuniste nuk është marrë fare me Ahmet Zogu dhe këtu është problemi, e që e hidhte poshtë me dy fjalë. Despot dhe kaq. Së është vërtet fare. Po kështu është e vërtet. Ka kriju historiografia komuniste. Po e hidhte poshtë me dy fjalë, shkosh i tekstet e historisë shqipe. Kjo është pra, sepse thoshte, i hoqi, gjithçfarë thoshte për Zogun, thoshte, i shiti Shënaumin Jugoslave, i hoqi këto gjilbërat e pushve në 39. Nuk është studiuar Zogu, dhe kjo është gjë e keqe. Jo, kanë studiuar të huaj. Libri më i mirë, për Zogun është libri i Bernd Fischerit. Është botuar edhe një libër, është botuar edhe një libër Monarkia Shqiptare. Po më thua një historiografisë komuniste një libër për Zogun, ke? Nuk e. Po se historiografia komuniste është marrë mend vër hoxhën. Shumë ke, po prandaj po pamja, nga pamja metodologjike, un besoj se zoti Marku bëri një gabim, sepse që është mitologjia është ajo gjinie që ju e njihni shumë mirë se un e të shkruarit dhe e dëshmisë historike
që kalon gojmë gojë. Do më thështë është paka shumë një tërgi moral brez pas brezi. Ndërkohë që historiografia është shkencë që mbështetet në dokumenta. Gjë që ju se keni bërë? Kush është ju? Do historian dhe kush ju? Po fal, kush ju? Ja, kjo është kultura, kjo është kultura komuniste i dashur. Më fal, do ta themi, ti e shpreh vetë kulturën komuniste, ju thotë ju. Ne kemi, të lutem mos pengo të shpreh pikpanjet, të lutem. Direkt. Po, mbaroj. Ne kemi 20 vjet si historian, cili do qofshin, u nuk etiketoj as historian të majt, as të djathtë siç e thatë juve. Gjithse cili ka të drejt dhe ka pat të drejt të pak të në këto 22 vjetë demokraci, ta studioj Ahmet Zogun si figur historike pa as një loj pengese. Apo jo, as kush s'ka penguar as një historian dhe ka ndalë vepra që janë shkrojtur me pikpamje nga më të ndryshme. Kryesisht autor të huaj. Jo, edhe vëndës ka. Nuk ka monografi. S'ka as një monografi. S'ka monografi. Po po të shikosh, karakterizimin që i bën Bernd Fischer, Ahmet Zogut, është për të patur zili në kuptimin që ai e portretizon Ahmet Zogun me të gjitha të këqijat e tij dhe me gjithë kontributet e tij. Dhe ne po përpiqemi sot të bëjmë këtë gjë, pa e futur në kallëbe siç e futet ti në fillim, që të bëjmë një analizë historike të një personaliteti historik me negativ. Ne jemi historian dhe ne flasim me dokumenta. Unë mund të të citoj dashi, mund të citoj dokumenta që nga 1912 deri në vitin 1961 për Ahmet Zogun të them dhe referencat se ku i kam. Më kupton dhe nuk flas qesim. Dhe nuk bëj tregim letrar këtu, që ka marrë. Tu ka marrë të bëj debat historik me specialist, me njerëz që din nga historia, din të vlerësojnë historinë, dhe hajde të dalim në një konkluzion. Po jo të vim të e tjafosin kopë të shi Roma për Toma. E një shumë mirë dhe vepra të uja. Mistifikimi negativ nuk është histori. Të lutem shumë, mos e përgjithson. Atëherë, do të them një rast. Dallo mitologjin nga historiografia. Je i zoti ta bësh. Pra jo, do të them një rast. Po, je i zoti ta bësh. Nga libri ju i Shqipëria dhe Jugoslavia, ju citoni një dokument, një marveshje, që Zogu e ka bërë me Pashiqin. Po. Dhe aty thoni, po të citoj. Po. Dokumenti është autentik. Po. Po ta them edhe këtu që është autentik. Dokumenti autentik është një dokument shumë mos u bëj pa. Dokumenti parafrazuar. Dokumenti autentik. Ju jeni historian. Si quhet dokument autentik një dokument që nuk ekziston? Ku se ekziston? Ku mos? Marrveshja e Zogut me Pashiqin, ku e keni nxjerrë? Ku nuk ekziston? Ja po ta them unë, se ke lexuar vetë variantin. Ja po ta them unë. Shifra dhe Jugoslavia. Ta them unë. Ka tre variante, po dëgjore, ore mik i dashur. Ne jemi profesionistë këtu. Jo, absolutisht. Do na dëgjosh apo jo? Citon. Për këtë dokument citon. Citon dy tre persona, Praskën, Avramozin, më vjen shumë, të cilët e pasken marrëveshje që ka ekzistuar një. Jo, mor, jo, nuk është ashtu. Më dëgjoj. Dokumenti origjinal nuk ekziston. Po më dëgjoj me vëmendje, po të them. Ky është mistifikim. Më dëgjoj me vëmendje. Ai dokument në radhë të parë nuk e kemi nxjerrë neve, po e kanë nxjerrë italianët. Po se ekziston pra? Ekziston. Italianët kanë informacion të një informatori tyrë. Pastorelli, që është një nga historianët më të mirë të periudhës. Nuk e ka botu dokumentin original. Ashtu, e ka gjetur në arkivat italiane. Leja se ekzistoj, më falë, se ekzistoj. E dyta, u realizuam praktik. Po ja, kështë në dhe ju, jo, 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 ti ja përgjigje të që të ludem, po s'mële. Po ju ka botu histori, një dokument që se ekziston. A i dokument ekziston në tre arkive, nuk ekziston dokumentin. Po i kërë në ministrit i ashtë, shko shikoj aty e ke në arkiv. Po i kërë në ministrit i ashtë, e ke aty në arkiv në ministrit i ashtë. E ke në arkivin e ministrit i ashtë të Romës. E ke në arkivin e ministrit i ashtë të Beogradit. E ke në tre burime. Qa në thotë i prave, po në thotë të qikë? Atërë, marveshja e Zogut me Pashiqin. Se na e vendosë bisedën një herë. Nuk ekziston se ti. Se te balanca zogut dhe vetë ka bisedë. Po jo arbuni dhe po ne do i marrim gjërat me radhë. Ora ekziston në marrëveshje origjinale. Ore është në tre burime, në tre arkiva të ndryshme. Është cituar nga dikush. Si? Nuk është origjinali. Po atë ke parti, por janë dy tjera. Ja edhe dy asnjëri nuk ekziston. Origjinal. Asnjëri nuk boton origjinal. Ajo që ke parti është një përpunim që kanë bërë ministri. Ma fal, e di që ka dhe marrëveshje të tjera përveç asaj. Se po na hap tash
të të abim defterët e Zogut. Me për nëziri, e di, nëzira është pro historian. Po që të dhe mu? Që të flasim si intelektual si historian. Dhe tashi po flitni si në kafenet e qosit. Po mire, po që të bëjmë? Përsa i përket vlerësimit të figurës Ahmetzogut, është e vërtet, si që tha Zoti Gjufi, se base gjatë regjimit komunist, nuk janë marë shumë me studime, me shkrimin e librave, mbi figurën Ahmetzogut. Por ajo që ndodhi gjatë regjimit komunist, si që tha ju me pak fjalë, sigurisht e cilsonin si tradhtar, si satrap e tjera, Moriarin, Floririn, braktisi Shqiprinë me 7 prill e kujdiun, me pak lafe. Por çfarë ndodhi në fillim të instalimit të regjimit komunist? U eliminuan dhe u ekzekutuan gjithë ata intelektualë dhe mbështetësit e mretnisë dhe të monarkisë, të administratës. Po mos hymte pjesa e komunizmit. Mbetemi vetëm te roli i Zogut, po kjo ndodhi pastaj dalim nga dhe po. Dhe Matej, në gjithë filmografinë shqiptare të periudhës komuniste u tregoshin fakte false mbi periudhën e mretit Zog. U manipulue mendja e popullit. Kjo ishte endoktrinimi i popullit që bëhej gjatë regjimit komunist. Në format të ndryshme, qoftë me muzikën, me literaturën, me filmografinë e tjera. Jemi dakord, është falsifikuar kur dhe periudha komunizmit dhe periudha... Përsa i përket periudhës Ahmetzogut, e tha më para i ka qenë personaliteti qëndror në historinë e Shqipërisë. Që nga vitin 1912, sigurisht në gjysmën e shekullit parë, por edhe mas, ka luajtur një rol të rëndësishëm, me gjithë se jashtë mohue kjo rol, por gjithë se si e ka luajtur atë rol. Në periudhën, para konferences, kongresit të Lushnjës, a ishte personaliteti që ndroqën moshën e re që krijoj stabilitet dhe largoj malazes, ju e thatë më parë se mori pjesë me vones në kongresin e Vlorës, në shpanë dhe pavarësis në Vlorë, është e vërtet, po ku ishte? Ishte duke luftuar me malazes që kishin pushkuar. Nuk shkoj do të shkodër, jo. Këto janë fakte. Se kaloj do të lezhen. Jo, nuk e kaloj. Ju lutëm, ledzoni, mund të merë një referenca, e përmenëm që parë, Bernsteini nuk e përmenëm, ishë ambasadorin Amerikës në Shqipëri, mund të ju e përmenëm Joseph Swire edhe të tjerë. Ata janë marë me këto studime dhe i kanë argumentue dokumentuar. Bernsteini është i barazdevshëm me historiografinë komunistë. Mirë, po ishte ambasador, ishte edhe bashkumen në Shqipëri. Në kongresin e Lushnjës, a i ka qenë personaliteti qëndror gjithashtu, dhe pas kongresit Lushnjës, jo vetëm si ministër i mençëm, jo vetëm si kryeministër, ka luajt rolin e rëndësishëm të konsolidimit të institucioneve shtetit, të njohjes së shtetit ton, të formimit të institucioneve. Çfarë dëshironi më atë për një politikani në një situatë kur Shqipëria sapo kishte shpallë pavarësinë pas 5 shekuj sundim të huaj. Pra e krijoi shtetin dhe institucionet. Dhe nuk besoj se parlamentarët e asaj kohe ishin frikacak ose nuk ishin larkë pamës. Ti ndajmë, parlamentarët e 20-24 apo mbas 24? Jo, të asaj kohë, të periudhës para shpalljes mretnisë, nuk besoj se ishin frikacak, nuk besoj se nuk ishin larkë pamës, nuk besoj se ishin ma pak të zgjuar se sa ne sot, por ata vendosen që ta shpallin Ahmetzogun mretë. Ata vendosën që ta shpallin shpëtimtarja dhe... Këto janë tituj që i ka dhenë parlamenti, asamblea kushtetuse... Parlamenti e mbërojgjës i ka dhenë një 10 tituj. No, nuk është ashtu. Së është kjo thelbi i... Në realitet, e thate edhe më parë, se Ahmetzogu ishte një nga politikanë të arru nga me influenca... Osmane. Osmane. Që si shte e vërtet, si që tha Zoti Marku. As pak e vërtet. A, Ahmetzogu ishte një aftësi, dinte të bante koalicione. Dhe të bënd të koalicione me Belirt dhe pasanikt e mëdhejt asaj kohë që kishin një përfaqësim parlamentar. Pra edhe në 23-shin, kuru mas djedheve të parat 27-djetorit 23, Ahmetzogu bëndi një koalicion dhe formoj qeverin. Pra kishte me klikën kundër... Në fillim ishte me klikën kundër... pasanikve më të mdhej. Ma dhe pjesën më që mos ymë detaje shumë, se publiku nuk i ndjek do t'jit detaje. Po bani koalicion edhe formoj qeverin. Pas ta ju e di një vezë e si që nodhi me një atentat që i pësoj. Tani, mendimi im është ky që kur flasim për figura historike të rëndësishme, si që është
Ahmet Zogu, që pa diskutim ka qenë një nga protagonistët e jetës politike shqiptare, gjatë po ta marim... 30 dhe pare ndoshta më i rëndësishmi. Po, më i rëndësishmi. Unë them që duhet të ketë parasysh konteksti historik edhe konteksti social, pra ku vepron ky personazh. Në rast se do të flasim për kontekstin historik, shumë shkurt, do të kemi parasysh që Shqipëria e fillimit viteve 20 ishte një vend që gati-gati nuk merrej seriozisht dhe ishte ende në nivelin e një vendi që mund të konsiderohej si plaçk tregu. Mjafton që të përmendim konferencën e paqes në Paris, ku kishte ende projekte për ta ku shkuan gjithë delegacione shqiptare që zgjeshin kush ishte i vërtetë. E rëndësishme është që Italia, Jugosllavia, Greqia ende, si më thënë, mendonin se mund ta coptonin. Dhe Austro-Hungaria që mbronte nuk ishte më. Do me thënë, ishte një vënd, më thënë, shumë i brisht. Po të flasim për kontekstin social, ishte një vënd të jeti varfër, me një popullësi në masë ndërmuse rurale, dhe që jetonte në kushte shumë të vështira. Por, një element shumë i rëndësishëm i kontekstit ku urit, si me thënë, dhe u konsolidua figura politike e Zogut, është pa dyshim edhe Italia fashiste. Pse? Sepse Italia fashiste ka një dallim thelbësor në krahasim me Italinë liberale, do të thënë parafashiste, në politikën ndaj Shqipërisë. Me ardhjën e Mussolinit në krye të Ministrisë së Jashtme italiane në vitin 25, po dhe më përpara, pra që kur vinë fashistët në fuqinë e 22-shin, ata e shprehin shumë hapur kërkesën për të bërë një ndryshim thelbësor në politikën ndaj Shqipërisë. Pra nuk deshën më coptim të Shqipërisë midis Greqisë dhe Jugosllavisë, por e deshën Shqipërinë komplet në orbitën e tyre. Dhe ky kontekst dhe mund duhet pasur parasysh shumë mirë kur flasim për Zogun. Tani, ata me njëherë kuptuan, më thënë jo kur Zogu bë president edhe mbret më vonë, por e kuptuan që më përpara që me këtë person mund të bëshe biznes politik, por edhe biznes poshtë tavolinës. Në kuptimin që të gjitha marrëveshjet që ka bërë Zogu formale me Italinë fashiste kanë pasur, më thënë, pa dyshim në të edhe aspektin korruptiv. Dhe këtë gjë kanë kuptuar që në fillim, do më thënë, gjerarkët fashist edhe disa biznesmen italianë që filluan, le të themi, politikën e depërtimit në Shqipëri. Tani, kjo... Një sekund, një sugjerim. Në kontekstin e një klase politike që paguaj kthuajse tërësisht nga Jugosllavët, italianët, nuk ishte i vetmi që bënte... Pse e veçoi politikën e Italisë fashiste që është një faktor shumë i rëndësishëm? Më fal, a ka mundësi të mbaroj? E them që është shumë e rëndësishme sepse Italia fashiste ka luajtur një rol pothuajse vendimtar edhe në shpalljen e mbretit Zog. Pra është një projekt politik italian i të cilit i interesonte që ky personazh politik të jetë i fortë, më thënë, në Shqipëri të ktheheshe në monark, sepse në këtë mënyrë ata përjetësonin, le të themi, dominimin e tyre, ndërkohë që e kishin bërë të qartë që ky person ishte nën influencën. Tani le të themi shkurtimisht, mënyra se si është trajtuar Zogu. Padyshim që Zogu në kohën e regjimit komunist është demonizuar, pra është ka qenë demoni, djalli dhe nuk i është njohur asnjë merit për sa i përket veprës tia në ndërtimin... Lanë hi edhe kongresin e lush një zgadi, vetëm për arsye të rolit në aspektin e ndërtimit të shtetit shqiptar. Por, kam frikë se pas 90-s po shkohet drejt ekstremit tjetër. Pra, me qënë se kjo figurë historike është zhytur në ares, ose është zhytur në anatemime, të shi tentohet që të hiperbolizohet, pra të thuhen vetëm gjërat e tij pozitive. Përderisa s'ka asnjë monografi për të dhe asnjë gjë. Jo, po varet nga debatet që bien në shtyp, nga, si më thënë, nga debatet që bëhen në media. Pra, ka monumente. Pra, jo, po ju them unë një rast, te Muzeu Historik Kombëtar para ca kohësh, aty ku më përpara ishte monumenti i Enver Hoxhës, para disa vitesh kur kam hyrë aty më ka bërë përshtypje se hyeshe direkt dhe shikoheshe dhoma e mbretërisë, pra pavioni mbretërisë. Pavioni mbretërisë. Pra, është një tentativë, domethënë për të, si më thënë, për të hiperbolizuar figurën e tij. Tani në rast se do bëj një bilanc shkurtimisht si të Zogut, si po. Për mendimin tim, ai ka meritën e madhe që ka hedhur bazat e shtetit shqiptar dhe ka konsoliduar atë. Ka qenë personi që nëpërmjet ndërtimit të institucioneve kombëtare, arsimit të institucioneve shtetërore, ai ka ndikuar drejt për drejt edhe në forcimin e ndjenjes kombëtare. Në unitetin territorial shqiptar. Por është një person që ndërtoi një regjim autokratik që me kalimin e kohës, më thënë, pati dhe, si më thënë, një evoluim degradiv. Më vjen keq, por duhet mund të ndërhyj një çik se kur është fjala për influencën e Italisë fashiste. Dhe në shkrimi
pakteve ku aludohet se pas ka pas edhe korrupsion në këto. Kur në shkruhet pakti i parë, kur në shkruhet, jo, jo duhet duhet të pakte apo jo? Duhet të kuptoni. Një sekond. Kur në shkruhet pakti i parë, kur në shkruhet pakti i parë i Tiranës, ne është një pakt miqësie me Italinë me 27 nëntor 26-s. Ai pakt kishte 5 vjet kohë zgjatje. Dhe krijohet një krizë e madhe ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë në vitin 31, kur duhet të rije se shteti shqiptar nuk pranon të shtyja fatin për një 5 vjeçar tjetër të atij pakti. Kur nënshkruhet pakti i dytë i Tiranës, ai vjen më një herë fillmas nënshkrimit të paktit të mbrojtjes reciproke ndërmjet Francës dhe Serbisë. Dhe dihet pikërisht se ai pakt ndërmjet Francës dhe Serbisë u nënshkrua në momentin kur ndodh në Shqipëri kryengritja që natyrisht nuk doli e suksesshme nën influencën e serbëve pra të Mirditës. Dukagjinit, pikrisht. Pra, fillmas dështimit të ndërhyrjes serpen, jo, po kjo është realitet. Në qëfar nëtë, në kapun i ke these, po u morët në detaje publikus. Për të mbrojt nga nënshkrimi i paktit nërmjet Francës dhe Serbisë, duhet që Shqipëria të dalë në izolacionit vetë. Nena u thanë që do kishte të ndarë emisioni në katër çështje. Po, Italia. Çu po i ngatrojmë të gjitha se juve e flaguat. Jo, është edhe një gjë. Fillova i vlerësim për gjithë. Ti çu bë tash? Do të bëj një çorbë. Do të futem një minutë. Do futem tek 7 prillit. Le të ndjekim material filmik mbi bazën e disa të dhënave që i takojnë ditëve nga 28 marsi deri në 7 prill vitit 1939. Është vetëm një shikim faktesh, pra pa koment. Le të ndjekim materialin filmik. Duhet të jetë gati. Duce ka vendosur të lëviz më shpejt për çështjen shqiptare. A i ka artuar marveshjen e planifikuar e cila është më shumë një akt pushtimi se sa një pakt ndërkomtar. Ose zogu pranon kushtet që ne kemi vën para ti, ose ne do të nërmarim pushtimin ushtarak të vendit. Kështu dëshmonë në ditarin e ti Conte Ciano në 23 mars 1939, por Ciano kishte një problem, në 28 mars a i shkruan. Makina është në lëvizje, ose a do të funksionoj me zogun, ose ndryshe kundër ti. Ne italianët nuk duam të jemi të parët që të fitojmë luftën e Europë, ndaj unë do të preferoja alternativën e parë. Por nëse zogu nuk dorëzohet, do të jetë nevojshme të përdorim armët. Në datën 25 mars 1939 ai shkruante: "De Ferraris u nisën në Tiranë duke marrë me vete draft marrëveshjen për protektoratin. Me shumë gjasë mbreti zogu do të pranoj. Ka një fakt mbi të cilin unë kam syt. Lindja e fëmijës së zogut. Zogu e dashuron gruan e tij dhe në fakt tër familjen e tij. Shumë unë besoj se ai do të preferonte të siguronte një të ardhmen të qetë për njerëzit e tij të dashur." Po atë ditë mbreti zog priti përfaqësuesin e Londrës, Thomas Holler. Pyetje se si do të reagonte Britania e Madhe në rast të një agresioni mbi Shqipërinë, ai u përgjigj: "Ne do të veprojmë sipas qëndrimit që do të mbajnë për këtë çështje aleatët tanë, Athina dhe Beogradi." Në 29 mars 1939 Ciano vjonte: "Askush nuk do të protestoj, as Jugoslavia." Këtë mbrëmje bisedova gjatë me Kristiçin. Më 5 mars, mbreti Zog kishte përgatitur një plan për mbrojtjen e vendit, por ai nuk funksionoi në asnjë drejtim. Në 30 mars, Shqipëria u përfshin nga demonstrata masive që kërkonin mbrojtjen e vendit. Zogu doli vetë në balkon në orën 22:00 për të mbështetur protestuesit dhe për të siguruar se nuk do t'i braktiste. Ai kishte vendosur të mos dorëzohej, siç dëshmon Ciano në 31 mars 1939. Duket se mbreti ka vendosur të refuzojë nënshkrimin e një traktati i cili zyrtarisht dhe në thelb shkel integrimin dhe sovranitetin e Shqipërisë. Ky fakt që më mërzit shumë, sepse e konsideroj mjaft të rrezikshme të hap zjarrin e parë në këtë Europë të trazuar dhe të ndezur. Po më 31 mars Francesco Iacomoni sqaroi zogut se sipas Mussolinit ai lutej vetëm pranonte dy divizione italiane kompësorie dhe një tjetër të motorizuar në territorin shqiptar. Në mëngjesin e 1 prillit 1939, ambasadori shqiptar në Berlin, Rauf Fico, sqaronte se Gjermania i sugjeronte mbretit të pranonte ofertën italiane për të shmangur kështu një situatë komplikuar. Më 4 prill, komandanti i ushtrisë jugoslave në Dibër të Madhe i komunikoi zyrtarisht prefektit të Dibrës, Kol Mieda, se në rast konflikti, ushtria e tij do ta konsideronte kërcënim çdo lëvizje ushtarake 15 kilometra nga kufiri dhe sipas mbrojtëse 15 deri në 20 kilometra në brendësi të territorit shqiptar.
Në orën 10 të datës 5 prill 1939, kryeministri italian Benito Mussolini paraqiti një ultimatum prej 14 pikash që synonte kryesisht. Italia në kërkesë të Shqipërisë i jep mbretërisë së Shqipërisë protektoratin e saj dhe i siguron mbretit Zog dhe trashëgimtarëve të tij fronin e Shqipërisë. Italia merr përsipër të mbrojë integritetin dhe pavarësinë e Shqipërisë në bashkëpunim me forcat ushtarake shqiptare dhe për këtë qëllim ka të drejtën të vendosë forcat e saj ushtarake në ato zona që do të gjykohen me marrëveshje midis palëve të domosdoshme për mbrojtjen e vendit. Italia do të mbajë në Shqipëri një komisar të lartë që do të marrë rangun e dytë pas kryetarit të shtetit dhe do të ketë si funksion harmonizimin e politikës shqiptare me politikën italiane. Italia i njeh Shqipërisë, bashkimin doganor dhe monetar. Italia i siguron mbretit Zog dhe trashëgimtarëve të tij të lishëm një listë civile prej 3 milion lirash në vit. Më 5 prill, në orën 14, një mbledhje përbashkët e Asambles Kombëtare dhe Qeverisë hodhi poshtë ultimatumin italian dhe e konsideroi akt agresioni. Më 6 prill, Benito Mussolini dërgoi një ultimatum që niste në orën 14:00. Mbreti Zog kishte 5 orë kohë. Në orën 19, pikërisht në atë minutë që skadonte ultimatumi italian, mbreti lexoi në Radio Tirana këtë deklaratë me zërin e tij. Italia i ka bërë Shqipërisë disa kërkesa që nëse do të plotësoheshin, do të hiqnin vendin ton pavarësinë. Unë dhe qeveria ime nuk do të pranojmë kur kushtet të tilla, që kanë për qëllim minimin e lirisë së fituar me gjakun e popullit. Përball pushtimit e ftoj popullin shqiptar të bashkohet sot në këtë moment rreziku të mbrojë sigurinë e vendit dhe pavarësinë e tij deri në pikën e fundit të gjakut. Unë jam i bindur se populli shqiptar, i vogël në numër por i madh në shpirt e guxim, do ditë të tregojë ato ndjenja të larta nacionaliste që kanë frymzuar atë dhe paraardhësit e tij. I bindun që një kombi bashkuar në këtë frym do të ketë mbështetjen e Zotit, u bëj thirrje të gjithë shqiptarëve të mos e humbin guximin dhe dashurinë për Adveun. Rroft Shqipëria, rroft populli shqiptar. Zogu i parë, mbreti shqiptar dhe 6 prill 1939. Në orën 4 të mëngjesit në datën 7 prill 1939, mbretëresha Geraldine në gjendje të rënduar shëndetësore dhe princi i sapo lindur Leka u nisën për në Korçë. Parlamenti kishte aprovuar nisjen e tyre pak pas mesnatë. Në orën 5 të mëngjesit në 7 prill nisi sulmi italian. Trupat e Mussolinit u pritën në luftë. 11 ushtar italian u vran, 21 ushtar dhe vullnetar shqiptar humbën jetën. Shqipëria u bë vend i parë i Evropës që u përgjigj me armë një agresioni. Austria dhe Çekoslovakia përpara saj nuk kishin rezistuar. Gazeta The Daily Telegraph i dedikoi një editorial. Shqipëria foli me një gjuhë të cilën Europa e kishte humbur zakonin ta dëgjonte. Shqiptarët refuzuan të nënshtrohen dhe po vazhdojnë luftën. Ushtuesit u përballën me një qendresë të fortë. Por dje, sipas njoftimeve tona, po përparonin në thellësi të vendit. Në orën 5 mbasdite, trupat italiane që tashmë kishin zbarkuar në Durrës, çan mbrojtje në Shijak dhe u nisën drejt Tiranës. Mbreti Zog qëndroi deri në datën 8 prill në orën 3 të mëngjesit, që në mbrëmje parlamenti kishte votuar spostimin e mbretit dhe oborrin në qytetin e Korçës. Zogu bashkë me qeverinë mbriti në Pogradec në orën 10 të mëngjesit. Në 9 prill 1939 në orën 19 eskorta e mbretit, qeveria e Shqipërisë, deputetët e asamblesë, një pjesë e gardës thuajse 1300 vetë në total dolën nga kufiri shqiptar në doganën e Kapshticës. Autokolona ndali një moment aty. Garda u rreshtua, flamuri shqiptar u ul dhe mbreti e vendosi në makinën e tij. Pastaj i kutej, pa e ditur që kjo ishte ikja e fundit e tij nga Shqipëria, ku nuk do të kthehej më kurrë, madje as i vdekur. Kjo i takon në mënyrë telegrafike vetëm kronologjisë ngjarjeve këtyre ditëve. Si e gjykoni ikjen e mbretit Zog në 7 prill të 39-s? Do të mbas sulmit 7 prill të 39-s. Unë gjykoj që Zogu u përpoq deri në fund të gjente një marrëveshje. Të gjente një marrëveshje me italianët. Edhe nga dokumentat historike dhe nga ato të cilët ka gjenë gjallë. Po, ka tentuar, ka quar se Reqin, ka quar disa persona pranë italianëve për gjithë marrëveshje. Pati një shpresë nga anglezët që do të ndërhyeshin, nuk u bë në fakt. Me gjithë atë, ngjarjet historike zyrtare janë këto. Zogu është mundu që të, në çdo lloj elementi të saj pune, të japi të paktën në aspektin formal. Që kuptim? Edhe largimin Zogu të bëmë vendim parlamenti. Që umblot edhe largimin Geraldinës është i votuar në parlament. Jo i Zogut, jo i Zogut. Po zgjo po bo, u vendosin darkë të larg qeveria të hikte nga Tirana të shkonte për Korçë. U bë me vendim parlamentit kjo po. E transferoi në Korçë. Zogu, Zogu nuk desh, edhe duket edhe ka gjokronika, po është zyrtarisht ashtu. Nuk desh ta pranonte statusin e një mëkëmsi të italianëve në Shqipëri, e cila në fakt
po të kishë ndonë ndryshë, si të thush, mos kishë heket, kishë ndejtë tu, sot realisht do t'i thosh jo trathare, sepse do ndërton të një qeveri kuj slinge në të cilë... Italianët do t'a eliminonin shpejt, kam përshkët. Një qeveri kuj slinge, e cilat në për Europë që po gati, po thuj se normale u bëjë gjatë viteve të parë të luftës. Kështu që s'ka majtë pjesën historike, që me dalë malë, me pushë, kuptoti, edhe kjo mund t'i, si thush, mund t'i atribuojmë si një nga ato, dhe më thënë, defektet që pati. Ushtria nuk pati rezistencë, do t'a ndjekim ka rezistuar gjandarmëria vetëm. Do t'a marim fjallet neve se... Po, pa, prejtë që i vëtë... Jo, nuk them, ku do se mbarodhe. Po, vjen keq. Nga kjo pikpamja, dhe më thënë, Zogu bërë një zgjedhje oportune, të cilën e kishim bërë dhe mbretër të tjerë në Europë dhe e bënë më vonë. Historia të regojnë. Gjithnjë me idejnë që do të mbajë, si thush, një loj qeverie në emigracion, që mund të organizohen dhe një loj rezistencë, që do ishe prezent në për oborë diplomatike europiane. Gjë e cilën fakt për historinë e luftës, si duket për pak rëndësi që i pati Shqipëria, nuk e pati më. Këtë mundësit për të kjetë faktor në arenën ndërkombëtare, që të kjetë mundësit të konsiderojnë si faktor të rëndësishëm këtu politikë. Kjo ishe, po të kishe rezistu ndoshta këtu, në rezistim në mënyrë simbolike, se nuk po thejmë se nga nga ushtarake do të bëte balë italisë, do të ishim qesharak që ofse me ndonim shumë. Po përdo, do të kishim një historiografi tjetër, a do të ishe ndryshe fati Shqipëri sotme? Absolutisht jo, si që të regunë dhe kohët, nuk që e tilë, se nuk që e Zogu faktor më përndiku. Ne i varë mënyrë, Zogu si thush nga nga formale, u mundua të ruaj një dignitet të qeverisjes vetë, të këti ekipi që kishtë, ta saj pjesë e historie që i takonte. E gjukoj më të arsyshme të largohi, se sa të bësh më kam si i italianve. Këtu të me dhe një loj regjenti po e quip, i italisë në Shqipëri. Dhe më thëmë nga kjo pikpamje ka vepru mirë. E dyta ideja që do të fuste trupat shqiptare, ta është të quajtër ushtri shqiptare, cila pak të jemi realistë nuk është si ishte në i hata e madhe. Sigurisht që do të kishtë një rezistencë pak më të madhe ndaj italisë, ndaj agresionat, po nuk është që mund të themi ne që... Me një ushtrim të organizuar, italianët do vononin të zbarkonin. Do vononin tre ditë. Po miru, ka të... Që nga të gjestë. Tre ditë pra do vononin. Nga nga praktike, po të qymë si pragmatikë. Po një për lavdi historike, do themi pasaj që Zogu mund të bëndë, mund të shliron të Shqipërinë. Së është e vërtet. Që ofse do një themi këtë, po japi merita që në është si kishtë. Që që nga gjanë, veproj si një mbret oportunist, si që kanë vepru shumë tje. Ta që është pjesa kjo më e lavdishme, kjo është pjesa e detyrushme më. Unë dykoj që jo Zogu, po 5 Zogu në mëralë kishin qenë, paka shumë të shkojshë njëti drejtë. Në gjykimin tuaj, më mirë të rinte apo t'ikte? Unë gjykoj në mendirë, si që ka ardhë historia sot, gjykoj që do t'ishe më mjetë, që të jetë një 3-4 muajna për malit e burrelit, do t'ishe mbletë sa malësor me vetë. Kjo është historia. Prit, prit. Mund të rishon dhe historie. Këtë loj, punë e them që mund të bëjë. Në rasin se do rezistote, më ushtrin, zyrtarish, më ushtrin shqiptare, që gjithë me ato 4 kolonel që sa kishin marru shkollët, unë e me sigur që do dërzojsh, edhe sigurisht do ishim vra edhe më shumë njerës. Historia sot me, nuk do t'ishe më lavdishme. Sa ato që erdhen mrapa, edhe sigur t'kishe nejtë Zogun mal, do të shashin e të bështyshin prap mbi figurën historike, sepse ka njerës që ndejtën mal, u vranë për Shqipërin, edhe komunistët i thamë prapa gjendik tita, gjendik tita. Maroj këtë punë, po tjetë për historinë e komunizmit, Zogu edhe t'ishte vratë, jem durës, ke kalaja, to të thoshin që është një qene birë qene, këptoti, se ka bëk, këta ka shty popullin, ka vjeli, ka marë misrin, malësorbe. Në më dhe nga kjo pikpamje, t'jemi të sigur që historia për Ahmet Zogun dhe ishe po kjo. Historia e Shqipërisë, në për, që të thush, në për kancelarit përëndimore, mund t'ishe pak më të respektu, por nuk do ndryshote. Mbreti i Polonis, ushtria polake, kuptoti u vrant 2 milion njërës rezistu në dreqeton dhe hyni prap në bashkimin sovjetike, dhe më për efekt rezistencë. Dhe më dhënë, ajo që u vendosë, për pas luftë, nuk pati ndjedhje në atë që u bë para luftë. Kjo është një gjitha, po deshëm ta përthejmë. Po deshëm ta përthejmë. Se vetu filon institucioneve që thanë. Komandanti përgjithshëm i ushtrisë i ka dorëzuar dorëheqjen një natë përpara pushtimit, në datën 6 prill në mbrëmje. Ti përgatit ushtrinë gjithë jetën dhe... E gjithë java nga 1 prill, deri me 7 prill, ka qenë mbushme telefonata. Disa janë pasqyrumë në për këto, disa jo të pasqyrumë, se cilën për këtyre të amarësh janë, që të thush, që të këtu folë, është bë traktati, kësajt e traktati, do të diskutojmë më vonë. Po të hapesh traktatet që bësë sot Shqipëria, orën e du të afuzin burë gjithërë, trathari bitime në kuptoti, me bëjmë marveshje me këti, ma te shesim tokën, koncesion, ne e kemi dhe në gjithë në koncesion. Që ka thënë Zogu? Nga 4 koncesion e hikë shqivin i sotër.
Kuptot? Do më përta gjykojmë nga kjo pikpame. Në ishë absurde, që u bënë 97 në këtu mërti? A hynë trupët e huja? I kërkum të na vinë trupët e huja? Gjëgjë Zogu se bërë, mëse mund të thotë e Italisë. Unë kërkojnë dimën e juje drejtë shqitatë, dhe Italia do të hytë e zyrë të arishtu me gjithë publja. Po se pranojnë këtë punë. Po të shopim historinë, që në mënyrë me këtë prizim negativ, kjo po usë marasje. Unë gjykojnë, të thashë, heroikja i mungoj Zogut. Oportunizmi, praktika, ajo që i kështë vëdhejtë në fundë fundit, në këtë rrugë, në këtë Shqipëri të ndërliku me 20 vjeqare, këtë e pati, pati shpresën që do rikëthesh, nuk rikëthë, kjo e gjykimi që gjykoj unë, shama si historianë zjo. Dhe unë bilet do tiftoj edhe kolegët, të dalim nga diskutimi i këti dokumentit e kësiu, se nuk maron, ne të gjykojmë një personaj që ka qeni gjallë, ma i ka gjërat e dukshme, qërë është bë, që së bë. Pasaj letra kësajt, e letra kësajt, bimë një teknicizm, ka qëtë malë, sa që kjo bëtë për akademinë, ma kjo bëtë leksion për historinë, fakultetë. Po unë gjykoj që këtu ka është një personaj që gjallë, me defektet edhe me të mirat e veta, që të gjykoj, po Zogu ka bëllë dekret me e mëllë shkollër. Rinia Tiranës bëllë demonstratë, se bëllë mëllë të shkollë, gjimnazit Tiranës, se do në të hapët e Gjirokastër. Edhe sigurisht, në të gjithë historinë e shkryt me përpara, është që kjo reakcionarit, deshti lejë Rinin pa shkollë, dolen demonstratë, gjimnazisët dhe Tiranës, Zogu ka që kishtë, ka që pare kishtë e përrasim. Dhe mori këtë shkollën tu, dhe e qotën Gjirokastër. Pse? Më mirë t'ja mëllin Tiranë, se ka i shkollë teknike, ka shkollë femnore, dhe t'ja hapi më tyre. Një vend vogë, pëse ka i shpare kishtë, e mirë atë kishtë dy shkollë, dhe një, po një dhe u bote. Ta shi po t'a mëllë dhe dilë dhe reakcionarë, po t'a hapë dhe kuptoti ato shkështë. Ma gjukotit e shi, që të bëhesh në këtë lojë situatë? Bërë e atë që ju dukë më e mira për kohët. Mundët që e bërë dhe gabim, po kjo është spotet dhe këtejmë njërë me profesor Milë. Drejtësime për bëjmë bëjmë. Po, zoti Milo, se jemi këtyrë sërish në transmitim. Në ratë parë duhet bëjmë një vërejtje që duhet ruajmë pak proporcionit e debatit. Me qëllim që të gjithë të përfshihemi në të. Sa për pyetjen tuaj, unë nuk duhet i përgjigjem shkurt me një po dhe një jo, se asë kolegët nuk përgjigjen me një po dhe një jo, por pushtimi fashisti Shqipëris në 7 prill 1939 ishte rjedhoj logjike jo thjesht dhe vetëm i politikës si kështë ndjekur Ahmet Zogu në raport me Italinë, që ky është një faktor kryesor. Dhe balansët europiane. Por, Shqipëria do pushtoj nga Italia edhe si kur Ahmet Zogu të dilte në durës atje së bashku në kryet ushtrisë. Një pytje, po sigur mos i nëshkruan të do marveshjet para prake, apo prap? Në nëshkrimi, më falë, edhe njërë tjetër, edhe njërë tjetër. Gjurude, më lejoni të... Në nëshkrimi i traktateve hapi rrugën e protektoratit italian në Shqipëri, që italianët të drejtën e protektoratit mbi Shqiprin e këshin marë me vendimit e 9 nëntorit të vitit 1921 a konferenca ambasadorve. Dhe italianët e kishin të fiksuar që Shqiprin do të ashtinin në dorë, me Zogun ose pas Zogun. Zogu e kuptoj këtë gjë, dhe Zogu më mirë preferoj të shërbente italianëve dhe të qëndronte në pushtet, se sa të alargonin italianët të cilët. E bënin, doktor? E bënin. Në momentet të caktuara, ata deshja bën. Dhe një nga arsyet pse Zogu vrau Hasan Prishtinën, ishte se në moment, në 1930, kur doli u hapën fjalë, dhe shtypi huaj filloj të flasë dhe kancelarit për një sëmundje të pashrushme të Zogut, kur ishte në Vjenë për tu? Po, pas Vjenë, në Vjenë shkonë vonë, lajmi fillon dhe qarkullon nga dokumentet që në 1930. Dhe Zogu tani hyrin panik, italianët filluan të mendojnë kush të të zëvëndsoj Zogun, dhe ndër figurat që ata pëlqenin ka qenë Hasan Prishtina. Zogu e mori vesh të gjë. Dhe që paguaj për tyre? Që rëndë si ka, unë po them pëlqehej. Po që se do hapim defterin se kush paguaj... Të gjithë dalim. Ashtu dhe. Tani, mos më ndërpresin ju lutem.
Ngatrohen bisedat vetëm për të devjuar dhe për të rrëhesh prapë në një fakt që s'ka asnjë provë. Prandaj duhet ta shikojmë një rjedhim logjik i konfiguracionit politik evropian, por edhe shqiptar pushtimin. Çfarë mund të bënte Zogu tani? Ky është Elbi pyetës. Çfarë mund bënte sepse që do pushtojë Zogu, do pushtojë. Me... Që do pushtojë Shqipëria do pushtojë. Por Zogu nuk bëri atë që duhesh të bënte si kryetar shteti, si mbret. Kapiteni i anijes mbytet ania, o mbytet me gjithë anijen kapiteni, o deli fundit i keni fundit nga ania që po mbytet. Zogu mbreti ynë iku i pari. Ky është buracakëria e tij, se nuk duhet të them ndonjë term tjetër. Buracakëri. Në kuptim iku i pari. Iku i pari sepse ky mbret duhet të qëndronte si qëndrua të paktën mbretëri të fqinj. Fjalimi që mbajti. Po më lëro punë të ose. Më fal, në një prill. Po, ku e ka atë fjalimin? Ku e pse vurin jetë? Fjalimi është në radio dhe i botuar në shtyp. Po bukur shumë, po që bëri ai pas fjalimit iku. Një minutë tash. Dy mbretër, unë po të lutem mos më ndërprer. Dy mbretër fqinj të Shqipërisë. Në 1 prill, Gjermania hitleriane sulmojnë të njëjtën ditë të 41-shit, edhe Jugosllavinë, edhe Greqinë. Dhe i pushtoi për 2 javë mbretërit e dy vendeve, kanë ikur pas 17 prillit. Pasi ushtritë e tyre u dorëzuan në frontin e luftës, nënshkruan aktet e kapitullimit dhe pas asaj kanë ikur edhe mbretërit dhe qeveritë. Dhe prandaj u pritën në Londër me respekt, kurse mbreti ynë në Londër nuk e përfillën fare dhe ja bën të qartë që kur vajti, i than, po flas me dokumentet. Po sepse Britania e kishte pranuar pushtimin. Një minutë. Shqipërisë. Britania nuk e respektoi, Britania nuk e respektoi mbretin Zog sepse nuk e vlerësonte qoftë për mënyrën se si iku. Qoftë edhe për një arsye tjetër, për shkak të presionit që bënte qeveria greke në emigracion. Dhe po të them edhe një fakt, një minutë, një fakt logjik. Po. Britanikët në rastin e Greqisë dhe Jugosllavisë që paraprakisht kundërshtuan një akt mundshëm pushtimi, kurse në rastin e Shqipërisë nuk shprehen asnjë rezervë ndaj Italisë. Më fal, Britania e Madhe i kishte lënë kartë të lirë Italisë për Shqipërinë. Është në kuadrin e ekulibrit që ajo donte që mesdhe dhe me qëllim që të mos e lejonin Italinë që të bashkohej përfundimisht me Gjermaninë. Një minutë. Dhe sa për atë të Londrës, është një letër, jo një letër, po një shkëmbim letrash midis Churchillit dhe Edenit. Edenit, po. Edeni ka qenë ministri i jashtëm i Churchillit. Dhe Edeni ka qenë kundërshtar i madh për që Zogu të mos kishte asnjë kontakt diplomatik. Me gjithë përpjekjet që ai bënte, dhe amerikanët ishin në favor të Zogut, kurse anglezët nuk donin, dhe i shkruan një letër i Edenit. Nuk është se e njohën as amerikanët. Një minutë. Po, është histori tjetër, s'kemi kohë të ta tregojmë të gjithë. Po, vetëm një fakt po të tregoj. Kishte shkruar një letër me kaq përçmim për Zogun i Edenit, që ishte numri 2 i qeverisë, sa që kur ja çoi Churchillit për ta firmosur, Churchilli tha, nuk e vë firmën unë, tha, mbi letra të tilla, tha. Kjo të rëgoj një ide ishe burë keje. Më falë. Unë po të cep të vërtetën e dokumentit. Po këtu flasim për aktin. Akti, Ahmet Zogu, si që thatë dhe vetë juve, në qovë se kështë gjithruar, në kryet të ushtrisë, 3-4 ditë, 5 ditë, kështë dalë maldajtit, atës kështë dalë një mal tjetër, e të rinë dhe të rezistonte, po, a i krisi i ku që në mëngjes, si, ti e më personale, më falë, ne, po gjikojmë për 7 prillin, për 7 prillin, dhe 7 prilli, nuk duhet marë thjesht si një gjare, unë, dakor të jam me Zotin Fevziu që e fokusoi tek 7 prilli, po para se të shkojmë dhe 7 prilli, kemi një periud të tërë që ne duhet të analizojmë. Ora të dalim të themi, unë jam dakord për shkollën kombëtare, për investimin për shkollën kombëtare, unë jam dakord për ato investime që u bën, por nuk mund të flasim dhe t'i japim aureolën e një buri shteti, një njeriu që ka vrarë për pushtet.
ka vrarë bashkëpunëtorët e tij. Po kjo është po jo më po. Më fal, kur gjykoni një burr shteti, kur gjykoni një burr shteti, lutem shumë. Jemi të fol për vitin 30 në Europë. Kur gjykon për burr shteti, duhet ta gjykosh si është sjell ndaj kundërshtarëve të vet politik. Nëse flasim për shtet, kundërshtarët tuan ta vrasin se situata. Kur gjykon për një burr shteti, kur gjykon për një burr shteti, duhet të gjykosh ka shitur territorin, ka dhënë territorin e vendit vet. Shpifje, shpiket menjes. Ka dhënë territorin e vendit vet. Në më fal, se që interesin e pushtetit janë marrëveshjet të qarta, shumë që e tregojnë shumë qartë. Konferenca e ambasadorëve, më dëgjoj me vëmendje, është se fakt historik. Në dhjetor të vitit 1922, që ishte institucioni më i lartë evropian që vendoste, i dha Shqipërisë Shënaunin me Vermoshin. E vulosi. 1. Gjykata ndërkombëtare e Hagës në shtator të vitit 1924 e stërvulosi. Jo, jo, nuk është. Po, zoti i madh, po lëmëre të flasë. Shkëmbeu, po me vërtetë. Jo, nuk shkëmbeu. Ja ku është dokumenti? Është gënjeshtër. Me dokumente. Ja ku është? Nuk shkëmbeu. Ja ku është dokumenti? Është nuk është. Do më lejosh ta mbaroj. Jo, më le ta citoj dokumentin. Më fal. Po është rëndësishme. Ore, më fal se ai me 4 shtator gjykata. Ore, po lëmëre një sekondë. Le të mbaroj. Me 4 shtator. Jo, se po thot, jo, një sekondë. Zemri, ja pas ka dhënë më shënd. Jo, jo, se po thot. Jo, jo, se po thot. Ku ndoj janë me rrugë integrit. Jo, është rëndësishme. Ato kishin marrë Kosovën, kishin marrë gjithë Maqedoninë. O, vjeni, falë një sekund, vetëm një minutë. Një minutë, unë jam pseudo historian si pas. Një minutë. Po, një minutë. Një katër shtator, një minutë. Një minutë. Dëgjoj këtë dëgjoj. Po të krahasosh, gjykata e përhershme e drejtësisë. Po lemur se e dim një drejtori, një drejtor të lidhje skombëve. Po pse nxeni kaq shumë? Pse pse irritoni? Po nxeni, po tregoni dokumentin. Pse irritoni? Jo, po nxeni dokumentin. Po lemur se po. Po çfarë kanë pas më lënë? Tregoja ti. Pse irritoni? Po le. Ja ke dokumentin. Libri Kaliopinas. Po jo dokumentin, lëni librin. Flasim me fakte historike. Fakte historike. Po pra, me fakte historike. Po pra, me fakte historike. Dëgjoj këtu. Ka shkuar. Po quhet Mirçan më bë. Po dalim me bë analizëm. E ka shitur, janë dokumenta. Qoftë shqiptare, qoftë jugosllave, qoftë italiane. Pas tre ka shitur. Për pushtete ka shitur. Që të ndihmohesh që të vinden në pushtet. Maqedoni. Pse do të hyjë për po se do rezistonte, ato do të vendë rrezik. Po ekzistencën në një kombi por një fshat se re, ishte një kish keq. Po. Edhe që ishte nuk ishte repar që ka bërë marrëveshje të tilla. I ka bërë që në luftën e parë botërore marrëveshje. Në gjurmën e dajës së vet. Në gjurmën e dajës së vet botërore Shqipëria ka qenë në trupat huaj deri këtu. Ka dy marrëveshje sa të pash toptani. Dhe po ti marrësh ti krahasosh. Ne do të po më fal, pse reagon? Unë të dëgjova me vëmendje, ti pse s'dëgjon? Po më dëgjoj burr. Hesh. Po bëj analizë. Më fal, unë nuk jam dokumenta tuaja po ju mirëqenë, unë nuk jam këtu për ju, unë jam këtu për teleshikuesit. Ju lutem shumë lejoni të komunikoj me teleshikuesit. Nuk po i respektoni më me këtë latanizëm, ju po devjoni dhe manipuloni historinë. Ju do të lusha që të keni pikrisht. Po të marrësh çfarë të keni respekt. O dashi. Pa çka gjë. O dashi, unë të dëgjova. Çfarë të pikojmë? Po të teleshikuesit. A zogu ka qenë sa jemi paqë i joti për çka gjë. Mirë, jemi ka bile. Bile do të dishti që mua si familje më ka bërë der. Po, nuk e lidhim me këtë. Po ti bën bëj analizë për faktorët që kanë ndodhur. Unë flas për historinë, unë bështem në dokumenta. Jo, po të bëta ligja. Dy fakte ju nxora dhe ju odhët për pjetë. Që të bëj unë juve? Të mbaroj se s'kam bërë. Ne bëvoli për të lutem të kam mbaruar janë zyrtarë. Ti po thuaj ka bë. Unë po ta marr të mirë qen. Ç'është ashtu? Jo të mirë qen. Po ti bëjmë një analizë. Pse ka ndodhur? Pse ndodhi? Po ajta bëj ja për të mund pse ndodhi. Po ti zduron pse ndodhi. Ajo ndodhi dhe është shkruar e zeza mbi të bardhën. E këmbeu sepse ja kërkuan jugosllavët. Në atë marrëveshje prej 16 pikash që ju se pranoni, një nga 16 pikat e marrëveshjes është të na japësh i thotë Shën Naumin, edhe Vermoshin, edhe Klementin.
Dhe gjë nga marrveshja sa erdhi, sa erdhi nga marrveshja e vetmja gjë që u realizua është kjo. Pse nuk e publikon? Këmon. Pse nuk e publikon? Por erdhën 1000 është publikuar, është publikuar. Sër, por zotëri. Kan 20 vjet. Jo, 20 vjet. Në rast se keni publikuar dokumentin original, ju lutem nesër në mëngjes në të parën gazet, unë do t'ja u publikoj në faqet pa. 20 vjet. Cilë doni ju? Po nuk ekziston ai dokument. Po si diti? Nuk ekziston e di shumë mirë, prandaj thon shalatan. Se është vërtet shalatan. Juve, më falni, ju nuk keni respekt për teleshikusit. Nuk keni respekt për teleshikusit. Tani falënderit shumë për evitetin. Për veten tuaj mund të mos meriton të bëhen për teleshikusit. E meriton dashi. Jo një buzëqeshje sepse po më ushtar sër. Jo, çana ke si Albert. Po ti di çfarë marrëveshje të parë në shkrim. Edhe një herë tjetër. Edhe një herë tjetër se po e bëjmë. Në rast se ju do ta merrni me ushtarsën, nuk Nikoli Vanaj, Nikoli Vanaj, po ju ka qenë as komunist, Nikoli Vanaj, ka qenë komunist. E vran komunist Nikoli Vanaj. Nikoli Vanaj ka shoqëruar Ahmet Zogun te Pashiçi. Ka qenë përkthys i Zogut te Pashiçi, më dëgjon apo jo? Jo Nikoli Vanaj nuk. Dhe Nikoli Vanaj thot, kuriku thot, Ganishi, kuriku thot i dha Pashiçi i dha Zogut tha edhe 50.000 dinar thot. Ka ndonjë dy javë, kam shërbyer si përkthys i Zogut thot, në Nish. Ora ju po, me ju më shkoi Zogu për para Tereza. Jo në Nish, që bën parë. Erën e parë, erën 15-ën. Pra, me pak fjalë, nuk i themi neve këto. Që non Tereza Zogu. Më fal, Çatin Saraçi, që është non Tereza Zogu. Ka qenë njëri i Zogut. Çatin Saraçi, a ka qenë njëri i Zogut? Çfarë shkruan Çatin Saraçi për Zogun? Po çfarë çdo Zogu? Çfarë shkruan i tingë shqiptare? Njëri i Zogut, i korruptuar deri. Po si s'është do, ka qenë njëri i di. Po ju lutem. Si s'është Çatin Saraçi? Ky shteti më. Prandaj ju them, ka shitë me pa. Mos më merrni si referencë Çatin Saraçi. Pse jo? Çatin Saraçi. Pse jo? Pse jo? Ka qenë këshilltari i tij, ka qenë sekretari i tij, ka qenë diplomat i tij. Pse jo? Çfarë sekretari? Po jo. Pse jo? U ka qenë, më jepni ju. Jo, s'ka qenë. Çatin Saraçi. Çatin Saraçi ka qenë diplomat në Bari mo. Ai jo, jo, Çatin Saraçi ka qenë. Ka qenë këshilltar në fillim pa u bë diplomat i shqiptar. Ka qenë një periudhë të shkurtër. Ka qenë bashkë me Jak Koçin, kanë qenë dy këshilltar të tij. Asnjë nga dokumentet, asnjë nga faktet. Pastaj ka shkuar, ka shkuar në Bari, ka shkuar në Vjenë, në fund shkoi në Londër. I bazuar në realitet. Po jamë janë njerëz të tij. Marku, po. Po se kamur Çatin Saraçi. Marku, lutem, po. Unë mendoj që në qoftë se ka, unë për të thashë, mistifikimi i figurës negative, figurës Zogut. Ka 4 pika ku është mistifikuar figura Zogut dhe në mënyrë negative. Po. Ose demonizuar, si që tha Zoti Puto. Pika parë është pushtimi italian, fashist i Shqipërisë dhe ikja Zogut. Në rrethana, do kemi parasysh, u tha që në rrethanat, e po themi momentin kur u kry sulmi fashist mbi Shqipërinë italian, Zogu nuk kishte absolutisht asnjë mundësi hipotetike që të rezistonte. Aq sa Shqipëria kishte ushtar, Italia i kishte avion. Aq sa ishte fuqi evropiane dhe botërore në e periudhës bashkë me Gjermaninë dhe Japoninë. Një sekond. Nisë o lutu nuk të ndërpreva. Po ti ishin 2000 ushtar. Po ta mbaroj se ju spoj. Po ti ishin 2000 ushtar të rregullt dhe gëbër. Ne alinë flasim, të lutem. Për aq sa kishte mundësi, për aq mundësi simbolike që kishte Zogu, bëri një rezistencë simbolike. A ka mundësi të mblesh? Se zveshi, apo dhe ti slet tjerë. Jo, unë të lash. Unë të lash. Unë të lash. Unë s'po gënjë fare. Po, për aq mundësi, pra kjo është... Qari tha popullin në 6 prill? Kjo është pika parë. Qari tha popullin në 6 prill? Do derë djagun ka në kryerën tuaj. Kjo është pika parë. Që për aq mundësi sa kishte me Zogu, kishte mundësi simbolike për të rezistuar, rezistoi në mënyrë simbolike. Çekoslovakia pushtua pa luftë, Austria bëri Anschlussin dhe edhe ajo gjithashtu pa luftë, Franca për 5 ditë, Polonia për 2 javë e kështu me radhë. Gjermania dhe Austria u pushtuan edhe ata për 2 javë, kështu që në këtë kuptim nuk kishte asnjë mundësi konkrete reale për rezistencë. A duaj apo s'duaj të qëndronte dhe të vritesh, ky është pasaj çështje në një moment është çështje mendojmë që mbreti a shkon në luftë dhe vritet, a vritet mbreti në luftë, nuk vritet mbreti në luftë.
Në asnjë luftë nuk ka zhvar mbreti. Pik. E para, mbreti, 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 sepse mbreti tjetër në Europë se kushtuar gjithë mbreti, zoti vran po ndaj, ndaj rezistuar. Mbreti, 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 vetëm një zonë falifet në Europë që çazoi. Mbreti e mbart, e mbart sovranitetin. E para, që çndroi. Mistifikimi i dytë. Kushtim ka qenë mbreti Belgjikës, po ndodhi pas luftës. Albertin e parë që ndaj. Se than se mistifikimi. O zoti Gjuve, atë mbaroj, do mbaroj për 2 minuta. Mbretëreshi Hollandës. Zoti Gjufi. Ajo kishin ishin ke femër ajo. Zoti Gjufi vetëm mbret. E morën me para se morën anglezët. Ja kushtimi gjerman ka qenë mbret. E deportuan me mistifikimi i dytë. Vrasja e zogut e kundërshtarëve të politik nga zogu. Atentati i parë në politik në Shqipëri është bërë kundër zogut nga kundërshtarët e tij politik. Dhe gjithkohon kundërshtarët e vet politik kanë edhe shkruar në parlamentin shqiptar para gjithë deputetëve shqiptar. Dhe kanë bërë kundërshtarët e vet. Kështu që në këtë kuptim duhet thënë që kundërshtarët e vet politik deshën të vrisin zogun, pastaj zogu normalisht e eliminoi ata që ishin më të rrezikshëm. Mistifikimi i tretë është Shënaumi. E para nuk është fare e vërtetë që ai ka bërë një marrëveshje për ta shitur, sepse shitja nuk ekziston, është një këmbim. E dyta, kërkesa për riverifikimin e protokollit të 1922-shit, që është e vërtet, ja jep Shënaumin Shqipërisë, është bërë nga gjykata e përhershme e drejtësisë ndërkombëtare, që i dërgon lidhjes kombeve një kërkesë që të këshillosh përqeshen. Do më thënë, 1924, kur Zogu nuk ishte fare në pushtet, është me 4 shtator 1924, është dokument. Po, mërë, e nëzori vendim të formës për. Jo, nuk e nëzori vendim. Dhe u lexuan në lidhjen e kombeve. Vendimi është dhjerë 1925. Dhe kënë janar të 25, po nuk di gjepë. Po jeni historian më nuk di gjepë. Po ti si asë gjemër, po ka më dokumenti është kjo, dokumenti. Nuk di me interpretosh dokumenti. Ke lexuar në historianë. Ti zi asgjë, ti flet kop. Si më tundat. Se ky është dokument, parlament, ja shujt se ke lexuar fare dokumentin. Është dokument arkivi. Se ke kuptuar dokumentin. Si s'kam kuptuar. Se ke kuptuar ja po ta them. Po kuptoj ti që ti s'kupton asnjë dokument. Fare se ke kuptuar. I shpik dokumentin. Po çfarë problem zoti Febi? Ja, 1 minutë vetëm para se të shala ta kam zoti Febi. Kam një material që ja dy citime marrë arkivi. Ke 10 dokumenta këtu që të tregon që nuk ka zog mos mbroni atë që zmbrohet. Mbroni atë që është të mbrojë. Ty që manipulon historinë ka 20 vjet, ka 50 vjet. Unë manipuloj historinë sepse dëgjoj, historia nuk jam i vetëm unë që je manipulator i pastër. Stop, manipulator i pastër. Bravo, tash Berisha do të vënë në listë me këtë gjë të. Do të vënë në listë tani. Do të vëj ty se ti je largu nga ramë. Këto janë raportimet e fundit në mëngjesin, pra nga ora 5 deri në orën 7:30 minuta. Me që i tha zoti Gjufit të 7 prillit 1939, Saranda raporton, flota italiane hyrin portin e Sarandës dhe filloi shkarkimin tokat tona. Kam dispozicion vetëm një tokë, ushtar të rojes kufirit. Luftën e fillova, kam për të bërë detyrën për të vdekur për mbreta dhe roft mbreti, roft Shqipëria, Toger, Tajfur, Dibra. Vlore raporton, flota italiane janë të marrë shënim me telefon. Vlora italiane tani filloi bombardimet prej detit dhe ajrit dhe shkarkoi në portin e Vlorës e Karaburun. Luftën e fillova vetëm me një kompani ushtarake të rojeve të kufirit nën komandën e kapitenit Dod Nikollës e 50 gjandar. Asnjë fuqi tjetër akoma nuk kam. Jam duke u tërhequr ndër shpatet e Sevasterit dhe të Llogaras për sistemimin e ndërlidhjeve me fuqitë tona që po i presim orë me orë. Roft mbreti, roft Shqipëria, kolonel Ali Rizaja. Dursi raporton, është Abbas Kupi nga Shiaku. Flota italiane ka rrethuar Dursin dhe hyrin port. Janë më se 30 copa nien Durrës, Porto Romano dhe zonat e banjave. Nuk pa plazhi. Nuk padëm kohë për të minuar portin. Ne do të bëjmë detyrën. Aviacioni po na dëmton shumë. Urdhroni komandën e Shiakut që të na vijë në ndihmë e sidomos të siguroj zonën e banjave. Tani që po raportoj filloi bombardimi dhe mitrolozat dhe u ndërpret telefoni. Lufta vazhdon, por menjëherë dërguam një stacion radio R3 Shiak. Major Abbas Kupi, Shëngjini raporton. Flota italiane filloi shkarkimin në zonat e Shëngjinit. Luftën e filluam me një tok ushtarë shtrojeve të kufirit, nën komandën e Toger Mark Jakut dhe 30 gjandarë. Jemi në pritje të ndihmave dhe jemi duke luftuar në afërsitë të Kakarriqit. Do të vazhdojmë deri në fund. Roft mbreti, H Bektashi dhe Toger M Jaku. Këto janë raportimet nga 4 pikat kryesore ku italianët po zbarkonin. Po ku ishte mbreti? Mbreti ka qenë pranë zotë Fabio. Do të ja ta mbaroj. Është e rëndësishme, jo, realisht. Se po dhe unë fugarit i konfirmoj gjithë bushkatun komunistët. Do të në rast se referohemi. Zotë Fabio. Gjithë do të jenë bushkatu. Komplet është vërtet. Në rast komplet. Ka qenë në Sarand, ka qenë kapiten kushëriri im.
Pa ka qenë ka pas ka të bëjë shërinë. Edhe si ka po them këto gjithë dhënë damkosin tradhtar kombi, vetëm se bën dy pushë kundër Italisë. Rrebu. Neni 70 i kushtetutës të mbretërisë shqiptare thekson që kurora e shtetit shqiptar në asnjë mënyrë nuk mund të bashkohet me një kuror tjetër. Mreti bani detyrën e vet me 7 prill. U largua nga Shqipëria për të shpëtuar institucionet dhe për të garantuar pavarësinë këtyre institucioneve, se institucionet e një vendi, institucionet e një vendi personifikohen, personifikohen qoftë në sistemet republikane nga presidenti ose ministrat, në sistemet mbretërore nga mreti dhe ata të cilët kanë kompetencë. Mbreti kishte lindur, po të binte dëshmor, ishte djalin. Përderisa, s'kishte problem, mbretëria do vazhdonte. Nuk e lejonte, mreti nuk bani asnjë akt tradhtie duke u larguar. Garantoi pavarësinë e institucioneve të cilat i personifikonte ai. Dhe sekretari ekzekutiv institucione garantoi ai duke ju. Të cilët e nënshkruan dhe shkuan e ja dorëzuan në Rom Viktor Emanuelit kuroren shqiptar. Ata janë tradhtar. Pak ditë më vonë, mas 7 prillit, ata janë tradhtar. Nuk ka me xogu, po ju nuk merrni me historinë, zotëri. Nuk merrni me historinë, se ju jeni e ideolit, e keni në shërbim të ideologjisë tuaj historinë. Prandaj, ju nuk merrni me ata të cilët kanë tradhtuar realisht institucionet e këtij vendi. Po jo, po s'ka mundësi. Në 7 prill, nuk mund të pranojmë këtë. Në 7 prill, regjimi i xogut pagoi haraçet e tij, defektet e tij. Bëri një ushtri, thashun, por Zogu s'kish besim të ushtri e rregullt. Zogu kish besim të ato taboret e tjerë. Dhe kishte instruktor italian ushtri. Kishte instruktor italian. Ato janë defektet e ti prapë. A i në 1930-ën kishte 9 batalione. Në 32-shin e la ushtri shqiptar me 3 batalione. Sepse nuk i beson të ushtris. Në radhë parë nuk i beson të. Kishte frikë nga ushtria. Kishte frikë nga ushtria, edhe këtë e thonë të gjithë. Dhe është interesant. E para. Ku e lexoni? Po si mbash ushtria? E dyta. E dyta se po i kthem Marku me që aty më herë fjalë. Marku me që tund letra, po më lexoj letra diçka, shiko. Apo vetëm letra. Nuk ka qenë njerëj letrave i dashur. Dhe por ka qenë më ditur se ti, sigur. Kultura e njerëj letrave, sigur. Kur fola për një kulturë anadollake të Zogut, ishte edhe kjo që nuk linte shenja. E kishte nga Esat Pasha. Edhe Esat Pasha, thonë historianët, që e kishte qep shumë telefonin, por që të vinte nga i firmë, nuk vinte firmë. Me gjitha të, unë po të them, që të gjitha të pikat e asaj që ti e hëth poshë, të marveshjes, unë po të them, nuk kam një dokument original, një minut, që të ma verifikoj atë që thonë ju. Pika e parë e asaj marveshje, ishte, po do me lësh tani. Po se smleti mu të shi, do të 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 Në pikë parë marrëveshjes që që Jugosllavia do ndihmon të vinte në pushtet. Ndihmoi me trupa. S'kemi kotin. Ka marr 1000 trupa jugosllave, ka marr dhe marrëveshja rusët e bardhë. Jo, kanë qenë me unit, kanë qenë 60 trupa jugosllave. E para, 600, e dyta, 600, e dyta. Marrëveshja konventa e parë që ka bërë me Jugosllavinë në vitin 1925, e di çfarë për çfarë ka qenë? Që tu luftonin bashkë Jugosllavia me Shqipërinë, bandat kufitare, cilat ishin bandat kufitare, ishin bandat kosovare, ishin grupet kosovare, që vazhdonin të luftonin. Ky është dokument, ja, do dokument, preng e kam të ta jap nesër do të ta sill. Preng jaku, dëgjoj më gjok tash, lere. Te Shqipëria dhe Jugosllavia s'kam gjetur asnjë dokument. Po ja, ta mbaroj, ta mbaroj. Ti e histori më vetëm. Profesor, një minut mbaroj. Më fal. Pika tjetër. Jo, jo, duan ta ndihmoj Pullumbin. Pika tjetër, të lufton televizion në janar të 23-shit. Pastaj lutem. Po. Në pika tjetër, të lufton televizion irredentiste në Shqipëri. Ti e parë që bëri shpërndau komitetin. Për një dokument që nuk ekziston më sot. Komitetin kombëtar. Ai është pika juaja, ai dokument. Dëgjon, shpërndau. Shpike, nuk ekziston, po nuk ka as dokumentin origjinal dhe vrau dhe vrau. Nuk e di morë, dhe vrau protagonistët e. Po ku ti shosh? Ne historia më flasim, flasim ku ti shosh. Strego dokumentin origjinal. Po ti shkon në arkiva që ti shosh. Po e kam pamë në arkiva, janë arkiva. Po shkon në arkiva dhe ju vetëm mëson. Për pika të një dokumenti. Ti nuk shkon në arkiva. Nuk e shoh shumë ndërveshja në parlament, po në arkiv nuk shkon. Në Zogut. Pse se nxjerrin, pse se tani a balejon ca shembuj të tjerë? Mbaroj, ca shembuj të tjerë shtrimi pasër. Mos përqendrohu. 7 prill. Se shkojmë prapë, sa shembuj të tjerë monarkësh të cilët janë sjellë ndryshe nga Zogu. Si Zogu nuk është sjellë asnjëri, ti jeni i sigurt.
Të gjithë kanë luftuar në krye të ushtrisë, ka qenë komandant përgjithshëm të ushtrisë, siç është sot presidenti i Republikës. Si ka ndënjur edhe mbretëreshë Wilhelmina, si luftojnë Enver Hoxha, krye të ushtrisë së Naçit. Wilhelmina e Hollandës. Ka ndënjur deri në fund dhe i binte telefonit mbretit anglis natë për natë i thoshte më dërgo tanke, më dërgo aeroplan, derisa e hoqën e mori e deportoi një komando angleze. Mbreti i Serbis këtu, mbreti i Serbis, 17 vjeç ishte. Sa kohë? 3 javë. Sa ndënje ti? Po u dorëzoi Austria, po mira po të rindet edhe këtu 3 ditë. Se s'ndënje 3 ditë. Po 3 ditë të rindet. 300 herë më madh se Shqipëria. 3 ditë të rindet. E çfarë do ndodhte? Jo po mundoni me gjetë shembujt. Ore ne me qit pjesën më të errët dhe po merr çit shembujt merti. Anglia, Holanda. Holanda ka Por tash Greqia, on tash Jugoslavia, on tash Kinja ka bërë gjysën e botës. On të thash Kinja. Ti po merresh me çe Ballkani që para 20 vjetëve as 20 vjet s'kishte bërë shtetin e Ballkanit. Çfarë është kjo logjikë? Po si është kjo logjikë? Po ti lufto, po ti. Ore ky shtet ka Ore mbretat e Anglisë që thotë ti këtu. Kan hyrë kanë dalë në Francë ja 30 herë për të bërë mbret në prap në Angli. Oj dashur dashur, ti jam. Do të merr ti po me referenca historike të kohës më mirë që do ta mbushim fjalimin tat me mbretër transar. Ky shtet i ka luftuar që në vitin 1920. Ka luftuar që, më fal, që në 1920 në Kongresin e Lushnjës u luftuan në Vlorë dhe tregoi dhe e di çfarë bërin në Vlorë. E di çfarë bëri. Ai përmbysi planet në konferencën e paqes. Ajo është në Shqipëri. Luftë Vlorës. E bëri kush e bëri? Zogu. Si Zogu kishte punë fare Zogu. Zogu sua afrua fare për çfarë Zogu fare. Çi krijoni këto mitë? Atë e bëri çiçani do gjëra më gjithë. Ju i krijoni. Ja kjo është falsifikim i historisë. Doni anxhini dhe Zogun në luftën e Vlorës atje? Jo. Zogu ishte në Tiranë apo në Vlorë? Për heqjen e forcave italiane në Vlorë ka qenë Zogu. Historia është e vështirë dashi. Historia është e vështirë. Po bën ti po gjë referenca ka këto punë të marrë nga historia sa dorë. Kjo është tradicionale. Nuk ju vjen mirë. Po që iku me me jeni me banë Lizer, ti thu që bënim mbreti anglis. Ore po jemi në Ballkan më po. Ore mbreti anglis, po kjo ja jep tarezim. Atë të them një gjë. Halil Elasia perandori i Etiopisë. Kupto? Perandori për Etiopi, një minutë. E di si pritet, e di si e pritën Londër. E mbantën me paret e tyre dhe kanë harxhuar para të madhe. Pse? Sepse bëri rezistencë, i bëri italianëve rezistencë. Ja i qesharash, ke perandori një. Po ta kishin bërë zogu, do kishin thënë se ishte ushite anglez. Vendi pse se pranuan se këta nuk duan, se vetëm po të jenë amerikan. Anglezët dhe amerikanët nuk e pranuan zogun të nënshkruan te deklaratën e kombeve të bashkuara. Sepse në janar 1942, pikërisht se ai nuk përfaqësonte një figurë politike që rezistente. Ishte marrë absolutisht. Kishin pranuar. Po, nuk kishte më radhë. Po, Elasia. Po, atëre të amerikanët janë komunistë të vështirë. Nuk ka ashtu. Ka një citim të kutos. Babai tek i propozoi. Po, ne kemi bërë vetë në Lile Elasia. Ata thonë që nëse do të ishte sulmuar Shqipëria, mos do të nuk planit vende juaj. Sa ishte ai zogu do pritej si. Zoti Fevzi. Më fal, nuk është ajo. Zoti Fevzi. Nuk është ajo. Ai nuk u trajtua si mbret për shkak të sjelljes së tij. Ju jeni të analizuar 20 vjet politikë. Ti thua çfarë do të ndodhë me shoqërinë. Hajde kapim anglezë. Ju kapni aspektin më të. Do të japim fjalën tek ditë analizë. Por ta thotë. Ma fal, po ma leçi. Kjo nuk është analizë e një periudhe historike. Ne thamë tu që do flasim për 20 vjet. Si të rikuperojmë në mënyrë vetëm të rikuperojmë në mënyrë analitike një pjesë me xezat dhe të qiet. Po. Dhe me të mirat e vetë një periudhë historike. Por kjo që mendojnë këto, kjo është si analizë konspirative, më. Ai ke pa letrë, thotë ç'duhet për letrë. Zogu është personazh i gjallë. Çfarë do bësh? Prite para, prite. Prite para për historinë. Po flasim. Po flasim për gjëra që kanë ndodhur. Për prallla? Por jo për prallla. Po çfarë? Mua better të thotë. Në çopse ju mendoni që ky paska qen kriminali, tradhtari, hajduti. Ne diskutojmë pak nga të gjitha ka qen. Hikni ke 313 a gjeni subjekte të tjera? I pa. Ne po flasim për një personazh që ka drejt hijet e vet. Çi mrena e folën për 7 prillin. E mbyllëm tash. Kuptoti ajo. Po ti mund kishe, po të kishte hik që e ka tradhtar. Po të kishe nej, do ishe kolaboracionist. Po të tja. Po të kishe nej, edhe qik ma shumë, që po të i futi plumë komunistat. E sigur. Po të tja. Dhe atë që në qdo loj pozicioni, mi po përveç kësajt, ky personaj ka marrë pjesët që e peti aty, që nga 13-a, për krimin e shtetit shqiptar, Kongres Lushës ka qenë protagonist, ka bërë një sër reformës, ka bëllë i sër gabimesh,
Është delegat dhe Kongresit të Vendit Gjorë. Ne farmën ky s'paska kur gjë të mirë ky personazh më bu. Ç'a bëni ju më? Fal, delegat. E di si ishin. Ju nuk doni, ju keni ardhur të shpjegojmë mauzoleun. Jo, më bëni ishte i pari Matit. Po për mauzole këtu më di. Po jo kjo është që bën. Çu Ore, ju mund ta shani zogun saç mund ta shaj. Peshkopi i Romës mund të shaj papën. Unë nuk do të shaj. Unë kam të qartë. Po ne mundohemi dhe më gjëra. Do të s'pomunohesh, ti pomunohesh thjesht me qit që ky njeri në historinë e Shqipërisë ky gjeka më. Po ti thua bëri mirë që shit që dhashë Naumi. Jo, unë të them dash me tiki. Ja, ja. Po mirë, ka një pjesë. Po ta them edhe sot tani gjojnë të gjithë shitë. Ka një kulturë politike si jotja, ka. Unë po ta them, shë Naumi, unë nuk e quaj në humje. Ti je në rregull. Ti je në rregull me të. Shë Naumi është i vetëm tatish. Si i vetëm. Shë Naumi është Ma për letë të më quinë më të rathar nesë. Po që e i vetë, po ke shokë shumë. Ke shokë shumë. Nuk ka rënsi, kam shokë qatë dushë. Në këtë koncept ke shokë. Shana është një kishë, edhe për të shpëtu sovranitet në Shqipëris, integritetin teritorial, me përmisur raportet me fshinjët. Ja ka vlejt me të qunë një kishë. Mua vetë. Hinga të qunë, unë për të apranoj. Po ata ja dha lidhje kombeve. Prapat e kishën do e martë ja japa ty në që kishë. Po ati ja dha lidhje kombeve, më qarë fleti. Ja dha gjëgata dhe më tare. Shive historinë e Shqipërisë përpara, shive edhe mbrapa. Hajde të bëjmë krahasimin. Ajo për ju do të referohem edhe sa gjëra historike. Ne po i referohemi muhabeteve që hapen referohet. Ai takon. Po hajde i letër, shkruaj me letra që tra. Po flasim për 7 prillin. Hajde flasim për martesën. Po fore më bë. Po çfarë do thosh për martesën? Ballo, Mondane, punë e madhe. Çfarë do të martu për mbrëm? Hajde flas. Po martu për mbrëm çuni i tregtarin Tiranë, ka bë ballo 2000 vet më bë. Jo mbreti shumë. Ajo ishte për të krijuar një simbolik. Hajde flasim pra. Për të krijuar një simbolik për shtetin Shqiptar. A dhe shikon më që mentaliteti keni. Ka bën mbreti ballo. Hatë ballo që ka bëj, e bë çdo i ri në Tiranë sot kur martohet më bu. Ai shqyr që ka bë. Shqyr që u gjet një gjysmë aristokratje katolike nga Europa për t'i dhënë një dorë kësaj mbretërie europiane. Edhe këtë do ta qunit poshtë këtë gjë, po çka shumë tani unë them hajde flasim për ballo. 600 veta që ftuar. Dashmë janë më të mëdha. Megjithatë i dashur i thonin mbreti operetave, ëh. Nuk e morën seriozisht. Asnjë. Nuk ka pa, tu s'ka pas opera. Breti opereta. Tu s'ka pas opera. Kuptohen që do të ishte mirë po kishte qenë këtu. Ku do? Ku do? Ishte bën një opera këtu të kishte qenë shumë mirë. Pastaj, me sa duket s'kam për ta marrë më fjalë. Atëherë ti kthehemi në 7 prillit. Unë për mendimin tim është e rëndësishme të shpjegohet pse ndodhi 7 prilli. E para punës një herë është politika e Italisë fashiste që donte patjetër të realizonte një perandori mesdhetare. E dyta, faktori i dytë është politika e paqëtimit që ndiqnin vendet perëndimore Franca, Anglia. Do të thotë që i linin dorë të lirë Italisë për të avancuar drejt lindjes. Karta Bianca drejt. Po. Domethënë, në këtë aspekt Zogu nuk kishte fuqinë që të ndalte, le të themi, avancatën italiane. Por natyra e marrëdhënieve që kishte ndërtuar Zogu me italianët e bënin atë një person të rikatushëm. Do të thotë që ai ka ndjerë që nga fundi, që nga viti 38, që ai po dilte nga planet e italianëve, por më tepër ai ndjente një rrezik edhe për veten e tij. Ka pasur disa tentativa për ta eliminuar. Po. Tani, në rast se ne do të lidhemi te ikja e Zogut. Do të thënë çfar arrin ai me ikjen e tij? Unë mendoj që ikja e Zogut ose ajo që donte ai të arrinte me ikjen, nuk e realizoi të pak në ato objektiva që ai parashikonte. Pse? Në radh të parë, Zogu të bëhe qartë që kur ishte në Greqi dhe në Turqi, para se të shkonte në Angli, që ai mund të shpërngulë në Angli, po nuk do të mere me një aktivitet politik. Pse? Sepse Zogu nuk kishte të njëjtën vlerë si që kishin qeverit Jugoslave dhe qeverit Greke. Sepse qeverit Jugoslave dhe qeverit Greke konsideroheshin si aleate, kurse qeveria shqiptare nuk konsideroheshin si aleate, sepse Anglia dhe Franca e kishin pranuar pushtimin e Italisë. Në momentin që dhe Anglia dhe Franca hynë në luft, atëre fillon dhe shfaqet një lloj interesi për Zogun si personazh që mund të organizonte pra, do një farë rezistencë. Pra, Franca kishin pranuar praprakisht pushtimin. Po, e kishin pranuar. Pastaj pasi ato hynë shtetet e mëdha nuk kthehen kur mbrapsht ato. Pasi ato hynë vetë në luft, atëre ka një lloj interesimi për Zogun. Por bëhet shumë shpejt e qartë që Zogu nuk kishte ato potenciale, atë ndikim të cilin ai pretendonte se e kishte. Dhe unë mendoj që deklarata e përbashkët e tre fuqive aleate
Amerikës, e dhjetorit 42-shit, e Britanisë së Madhe dhe Bashkimit Sovjetik, e vullos në një farë mënyrë fatin e zogut në emigracion. Me një objekcion, që Britania nuk jep garanci për kufit. Për kufit, sepse... Në qoftë është edhe bashkuara dhe Bashkimit Sovjetik dhanë garanci, Britania nuk jep garanci për kufit. Për arsye të influencës greke në Londër. Por, do më thënë, aty ka dhe një klauzol, do më thënë që dhe forma e regjimit do të përcaktohet pas luftës dytë botërore. Do thotë që vije në diskutim edhe vetë personi i zogut si mbreti shqiptarve. Nga ana tjetër, zogu sigurisht që nuk ka qëndruar pasiv në emigracion, është munduar që të krijojë një qeverinë në emigracion, ka madje ka angazhuar Fajkonicën, madje ka një korrespondencë edhe me Fanolin për të krijuar një lloj qeverie, por duke qenë gjithmonë ai figura qendrore, pra duke i njohur atij pozitën e monarkut. Por vetë si thua është dhe Noli me Konicën i kanë sugjeruar Departamentit të Shtetit që zogut përfshihet në të gjitha planet. Por vetë historia e zogut me këto personalitete, vetë mosbesimi, që kishin ata midis vetë e bën që kjo tentativë e tij të dështojë. Pra unë them që ikja e zogut në emigracion dhe si thua objektivat që ai mendonte ose pretendonte të realizonte nuk arriti të realizojë. Duhet ikte apo s'duhet ikte në 7 prill? Tani unë nuk jam i prirur të gjykoj mbi kategori morale, është rrethar apo s'është rrethar. Unë nuk mendoj se zogu nuk e donte Shqipërinë. Domethënë nuk e donte atë dheun e vet. Dhe ai, domethënë ky ishte një akt tradhtie, po unë them që edhe këtë fakt duhet ta sqarojmë, që zogu nuk ishte një vasal i verbër i Italisë fasciste. Domethënë që pranonte çdo gjë që i servire. Ai ka bërë rezistencë, aty lëshonte, aty e tërhiqte litarin, por unë them që natyra e regjimit të tia vjen duke degraduar. Sola ka një citim famshëm që thotë kur i thoshim që pse si pranon gjërat, thoshte po ti jap këtë ju do kërkoni një tjetër. Po. Por unë them, që po të pranonte marrëveshjen e 25 marsit. Po. Unë them që natyra e regjimit të tia vjen duke degraduar dhe ai nuk ishte në gjendje të krijonte një koherencë midis figurës tij si monark dhe hallkave të tjera shtetërore. Fakti e tregoi që rezistenca nuk kishte në ato nivele që ai dëshironte. Fakti tregoi që shumë prej deputetëve të tij në 12 prill në asamblen që mbledhin italianët bëjnë ata akt dhe disa bashkëpunëtorë të tij, për shembull si Urdo, më shumë se gjysmë parlamentit. Po ama disa prej tij kanë qenë bashkëpunëtor të tia. Do të thotë që ministri Oborri ishte Xhaferi. Regjimi kishte hyrë në një fazë degradimi. Si gjithë regjimet që rrin gjatë. Gjithë marrëdhënia zogut me italianët shpjegohet sepse vazhdimisht thotë që zogu u bëri koncesioni italianëve. Gjithë marrëdhënia e tij me italian shpjegohet me fundin e historisë vet, kur ata e para i ofruan protektorat duke i thënë që do kesh kurorën dhe ai nuk e pranoi. E dyta, po ti ishte aq bashkëpunëtor sa akuzojnë, ai normalisht do kishte pranuar bashkëpunimin dhe do kishte pranuar të gjitha paktet që i ofroi Italia. Por përkundërse ai nuk pranoi me 25 mars ultimatumin e parë, nuk pranoi me 3 prill me 2 prill ultimatumin e dytë. Italia hyri me trupa pushtuese në Shqipëri, pati rezistencë 6 shtatorëshe sa pati dhe Ahmet Zogu nuk u largua si mbret i një territori të pushtuar. Dhe po të shikoni gazetën shqiptare që është botuar me 6 prill dhe me 7 prill për herë dy numërt e fundit që kanë qenë të gazetës shqiptare, gazeta shqiptare hapet me traktin e ushtrisë italiane kundër Ahmet Zogut. Që u hodh me avion gjithë kjo histori ku vazhdimisht thuhet që Zogu ishte shërbetor italianëve, praktikisht nuk rezulton në vërtetë sepse fundi i historisë tregon që ky pararësisht kompromiseve që ka bërë me Italinë sepse ka qenë i detyruar të bëj politikë, Italia ishte konsakruar nga 1920 deri në 1939 si fuqi e Adriatikut. Nga momenti që pas rënjes së Austro-Ungarisë, Italia ishte fuqia e Adriatikut. Dhe dihen përpjekjet e Anglisë për ta tërhequr Italinë në aleancë, dhe dihet që edhe Franca s'kishte fuqi, dhe dihet që edhe Gjermania, kështu që në këtë kuptim, gjithaj kompromisi i madh i Zogut që thonë ka qenë shërbetor italian, në fakt përgjithësohet me fundin e historisë. U largua si një mbret i një vendi sovran që nuk pranoi protektoratin italian, shumë thjesht. Fundi i historisë ishte pjesë strategjisë evropiane. Çfarë do donte Zogu? Italianët, më fal, italianët do ta pushtonin Shqipërinë me Zogun dhe pas Zogut. Prandaj, më fal. Zogu vetëm sa avanon me rezistencën e vet. Largimi i tij këtu ka të bëjë me aspektin moral
moral po flasim. Po, jo me aspektin e ndeshjes së forcave. Aspekti moral. Lund, aspekti moral. Aspekti tham, moral tham më bazë, tham se si, monarku, kryetari, kryetari shtetit. Kryetari shtetit nuk i këni pari, i këni fundit. Tu është përgjegjësia ti. Jo, i pari, që në pesë të mëngjesit. I fundit, mbas jashtë pushtu vendi. Me tetë, me tetë trinë. Nga Zemblaku më datë tetë. Jo, nga Tirana? Po jore ke gabim? Po jore? Në datë tetë tretë mëngjesit. Me tetë, absolutisht mes. Në 7 prill pas dite në Tiranë kanë ardhur forcat italiane. Po ka qenë që në mëngjesit nuk kanë larguar nga. Po jo më kurrë kam shumë, kam raportet. Po janë ato arkivat. Kanë hyrë në Tiranë në 7 prill mbas dite forcat italiane. Mbas dite të 7 prill kanë qenë në Tiranë. Fjalimi me difrashit. Jo, me difrashit ka qenë 7 prill mbas dite. Më njëherë pas asaj kanë hyrë forcat italiane. Mëngjes kanë arrestuar me difrashin në kështu. Ta thash. Ti vebi lloj ka pagu po thënë. Nuk them që ka bërë heroj, po nuk ka bë, pse një pjesë madhe në Euro bonda kolaboracionistin, ha? Ne jetën aty. Po zogu se bëri. Mbreti i Belgjikës. Mi po e, shiko. Detyru, nuk është e bërë. Leopoldi III. Të tjerët... Leopoldi III, thash Alberti Parko. E kërë kërkojnë traftarin. Se nuk iku, se u bë peng lufte. Tha prandaj nuk e pranuan më si mret mas lufte. Si rasti Rugovës në Kosovë. Raporti me Italinë. Flasin kotë. Shiko më shiko, raporti me Italinë ka qeni detyru shumë për zogë. Edhe ekonomikishme. Nuk kisha asim mundësi tjetër mbjetese vëndim në Shqipëria. Ta shime qindë bësh. Cipër Serbia këto kishin paralajt një partner të fortë, siç ishte Franca. E kam pas historikisht, e kam dhe sot e kësaj dite. Po. Greqia kishte Anglinë. Edhe sot e kësaj dite kanë partneri. Shqipëria çin kishte. Si gjë, Shqipëria kishte dalë nga perandoria turke, mos kishte as mik në Europë. I vetmi potencialisht aleat që mund të bënte zogu, edhe disa koncesione që shpreshin lloj interes këtu, ishin italianët. Ky është realiteti. Plus që Italia nuk kishte ndoshta pretendime territoriale ndaj Shqipërisë. Se me Italinë s'kemi pas në ja 30 për çështje etnie. As në jug, as në veri. Kështu që nga kjo pikpamje, zogu me oportunizëm zgjodhi atë që ishte e mundshme, vetëm e mundshme. Midis... Jo se kishte një dashuri speciale për italianët. Po s'kishte rrugë tjetër, shans tjetër historik. Domthonë për ta mbajtur, të mbijetojmë ekonomikisht, shkojnë paguaj pagat e mësuesve, gjandarëve. Kuptoti? Edhe me italianëve shumë. Kuptoti? Shumë ke kapim këtu, jo paguën me buxhet në aty në mërë. Si që paguën dhe sot me ca buxhete përëndimore më bu. Kanë ikur në përgjede pa shumë ato parat italianë. A jene të voli? Ora, më duke që... Kanë shkuar për të bërë rrugë e urra për... To i ka ngellë. Si ka qa rrugë? Për italianë. Po jam bërë... Po si rrugë më? Po ti me nëftë rrugët rurale, me që lekeç bëhen sot Shqipëriare? Por ti a ke sens në ekonominë së shtetit? Si që në rogët ti, që në Zvicra ishe Shqipëria? Jam kunder rrugëve... Po që a folë më burë për ti? E ku me që lekesh do t'i bote rrugë? Ore, me që taksat, me taksat e malësorve? Ore, me që unë grefe ti, po unë grefe me... Po që grefe ti, më rrugët i folë kodë më... A e diti që a i ka shqit traktatin me Italinë me para? Qit traktat ka shqit më burë, se do bëmë menja shqit derja? Po na bën të nxjerrim bar jo atëherë më bë. Ore po ti po na bën të nxjerrim vetëm se nxjerrim. Nxjerrim më nxjerrim, nxjerrim që po na nxjerr çan nxjerr më. E ka shitur me 20 milion, 100 lireta, që ka qenë mërtatin. Njeriu që ka bër tratative. Pa pas ka bën mirë më nëse nëse italian dhe ka marrë 20 milion lireta për çop letër më. I futi në xhep. Po çfarë fal më këta? Po i futi në xhep më. Po rri. Po rri më zë. Ora ju skeni koncept me shtetin, më çop me nënë gjë më atë kam për shtetin. Po fakte reale, jo në më çarmën. Ta thash më çfarë parash më, më çfarë industrie, më çfarë fabrika. Ta thash luftën e Florës si tash në 20-ën. Si ka koma shtet. Shkuan në luftë. Ku ka qenë historia e Shqipërisë? Është historinë për mua. Po erdhi në Verogjë, merrte bord me bashkimin sovjetik. Lufta e Florës se ktheu për mys, se shtoi Shqipërinë, se po e coptonin konferencën e paqes. Luftën e Florës. E pra. A me zonë e jashtë ti tash po bash italian. Histori pak. Po ti fillove mirë valla. Ti the të rritë. Mirë po ta them do të shem. Të rritë dy javë. Ora ti po vetëm kjo bëj historinë 20 vjet historinë e kombit. Po ti ça do sinte ajo që do rinte dy javë, do vinte hipotekën, mor dhe për veten e tij do e prisin si mbret. Edhe për veten e tij do e prisin si mbret në Londër, ja ta them unë. Do e prisin ata prisin ata për zonë apo ata çajin në Amerikë. Apo ta çojnë në Egjipt. Me mos gjet nga këtë lloj 20 vjet historisë të Shqipërisë asnjë faqe
Dëbardh. Tani historia jon ka dhe dinjitetin, ka dhe brava, nuk ka vetëm dinjitetin që justifikon ti. Ore, ka dhe sjellje dinjitoze dhe zogu ka pasur sjellje të dinjitoze. Po ti tani shikoj, po flasim për 7 prillin. Është munges dinjiteti. Do ta kishte ndar emisionin siç e kishte parashikuar. Ne do të kishim folur edhe për politikat pozitive të zogut. Tani kam raportet me na ngatroi që në fillim me 7 prillin. Po se dia që kontrollojmë më parë. Kujtë dash tash ja ku dhe me top. Gjeni me vona gjithë. Dhe ju ka ngjelë aty një notë ka i vjen. Nuk na le tani që ta disiplinojmë. Ora sa trapi keni për të thënë ju. Debatin. Ka gjeni më thonë. Tani kam një material mjaft interesant filmik që po ashtu hyn brenda debatit dhe që lidhet me pjesë që e kalon. Pra vjen përpara 7 prillit, pavarësisht se ne ndoqim një rrjedh ndryshme nga ajo kronologjike për arsye të diskutimit më të nxehtë. Po publicitare dhe një material mjaft interesant filmik që rikthen debatin e raporteve të zogut me kundërshtarët e tij politik. Jemi rikthyer sërish transmetim të drejtë për drejtë pjesë e tretë të emisionit të fokusuar tek Ahmet Zogu dhe qëndrimi që historiografia do të mbajë ndaj tij. Në pjesën e dytë kemi diskutuar kryesisht për 7 prillin, pjesën e parë për një vështrim të përgjithshëm, pjesën e tretë duhet hyte disa prej momenteve më të diskutuara të paktën gjatë viteve të komunizmit, por që sërish më pas mbeten me shumë dritje raporti i tij me kundërshtarët politik, padyshim që njëri prej kundërshtarëve më të spikatur, ti ai me cilin duket sikur krijuan një lloj antagonizmi, në ato ka qenë Fanoli, kryeministri i Shqipërisë nga qershori, nga 10 qershori vitit 1924 deri në 25 dhjetor, deri në fal 24 dhjetor 1925, për rreth 6 muaj konkurrenti kryesor i Zogut dhe në parlamentin e Shqipërisë ku drejtonte grupin e opozitës, ose në farë mënyre oratori më i mirë i opozitës, më i fortë i opozitës sasaj kohe. Le të ndjekim material filmik mjaft interesant i cili takon vitit 1938. Është një material filmik i filmuar në kishën e Shën Gjergjit në Boston me rastin e vizitës së motrave të mbretit Zog atje. Janë të dy personazhe mjaft interesant me shumë ulje dhe ngritje në raport me Zogun dhe në pas do kthehemi te raporti me kundërshtarët e tij politik. Është një material filmik i cili vjen nga një arkiv private, i takon vizitës motrave të mbretit Zog, princeshave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është në Boston, ku shërbysi kishës Shën Gjergjit, Fanoli, i pret, që pat në një moment ka dhe një turm që ishë si shëmsuar të shite familje mbretërore, sepse Amerikanët u entuziasmuan shumë nga kjo vizit, duke dhe vizit edhe mbritja në portin e New Yorkut, ndoshtë pa ditur dhe në gjithë madhe se çfarë bëj fjalë dhe ku ishte dhe çfarë ishte Shqipëria, pas tyre shihet ambasadori i Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Faik Konica, po ashtu një prej kritikëve më të mëdhej të Zogut deri në vitin 1926, kur u emërua kritik sidomos në gazetën Dielli në atë kohë dhe si kryetar i Vatrës, kur emërua ambasadori i Shqipërisë. Pra Fanoli, menjëherë mas shpinës time, konkurrenti kryesor i Zogut, i detyruar të emigrojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbas ardhjes në pushtet të Zogut në 24 dhjetor të vitit 1924. Dhe që nga i momenta i ka jetuar disa vëndet e Europës, më pas u transferua në Boston, ku dhe jetoj. Shumë ullje dhe ngritje raportet me styre dy personajeve, profesor. Përveç faktit që në momentin Fanoli i ka dërguar dhe një telegram, telegram për vdekjen e Zogut, në cilin e ngushëllon vitin 1961 e tjera. Shko, këta kanë qenë kundërshtar realisht politik, duke filluar nga vitin 1923, fillimi i vitit 1923, në momentin kur Zogu në dhjetor 1922 vjen dhe bëhet kryeministër, dhe Noli ishte përfaqësuesi i opozitës. Deri në janar të vitit 1922, këta kanë qenë në një parti politike. Pra, Noli në fillim bashkë me Zogun kanë qenë një parti politike. Pastaj, një parti politike. Ka qenë dhe në qeveri. Në qeveri, Noli ka ndonjë vetëm 2 muaj si ministri i jashtëm.
në qeverinë e Xhafer Ypit. Po. Ashtu. Dhe dha dorëheqjen në shkurt vitit 1922. Nuk ka ndënjë në qeveri. Por ka qenë krye delegat i Shqipërisë në lidhjen e kombeve, vazhdimisht që nga 1920 që u pranuan lidhjen e kombeve, dhe deri në vitin 1922. Në kohën kur Zogu ishte ministri i brendshëm, deri në nëntor të vitit 1921, po, kur filloi kriza. Pra, realisht, përplasja e tyre ka filluar pas vitit 1922, dhe kanë qenë dy vite përplasje intensive në Shqipëri. Po. Sepse u ndan, Zogu u vu në krye, do të thoshja, ashtu si që karakterizojnë të klikës, klika, po, që kishte... ishen përfaqësuesit e aristokracisë tokës, njerëzit e kohës, ata që ishin më të pasur. Dhe jo vetëm ata. Jo të gjithë. Edhe zyrtarët për Andris Osmanet, nivellet mesme të kryrë Shqipëri. Pikërisht, dhe jo vetëm ata, shumë e drejtë. Ashtu si kurse dhe kampi tjetër, nuk është se ishte thjesht i përbër nga demokrat liberal, si që ishte Noli. Noli këshu e quen veten, liberal demokrat. Edhe qeverin e vetë këshu e ka cilësuar. Pa dhe ndronin aty gjatë kohësës. Ndronin tani masi 100 vjetë. Kjo ka qënë, kjo ka qënë me dokumentat e kohës. Po, jo, në regull, në regull. Dhe edhe Noli vetë, edhe Noli vetë kishte Bejler brënda. Për shumë, Ali Këlcyra ka qënë një nga oponentët e Zogut. Oponent, po, Ali Këlcyra gjithë e dim se ka qënë beu i Këlcyrës. Por ishte një ju që propozoj të qëtë thirja bej në parlament. Ishte i iluminuar. Si do qoftë? Ishte intelektual Ali Këlcyra. Kërkoj zyrtarisht që fjala bej të qëtë parlament. Ka pas një numur njerëz shtetë. Për shëmbull, Asan Prishtina. Po. Asan Prishtina, jo si e se ishe Kosovar, po Asan Prishtina ka qeni pasur. Shumë i pasur. Kështë e prona. Shumë. Tjetër, se flasim, me Kosovarët, Zogu ka shkuar shumë keqë. Dhe ju e dini shumë mirë. Me Hoxh Kadri Prishtinën, me Bajram Curin, me Bedri Pejanin, e gjithë këta përfaqësues të Kosovës, Zia Dibrën, gjithë këta që përbënin kryesin e Komitetit Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, këta i kishte armiq, e kishte armiq, dhe qa bëri, atë që ma kundrështoj zotria që parë, në fund të vitit 1922, pasi janë larguar Jugoslavët me vendim të konferences ambasadorëve, u kryoj një zonë neutrale në kufirin Shqiptaro-Jugoslavë. Dhe në këtë zonë neutrale, shkoni dhe vepronte Asan Prishtina, Bajram Curi dhe gjithu dheqja e mbrojtjes kombëtare të Kosovës për të nëzitur lëvizën qërimtare në Kosovë. Dhe aty vepronte dhe Azem Galica me qëtë në vetë. Ka një marveshje, jo një dokument, po 10 dokumenta, ku hapur Zogu me Pashiqin, bëjnë marveshje si të eliminojnë, por për qëllimet të ndryshme. Zogu për të eliminuar kundërshtarët e ti politik, dhe Pashiqi dhe sërbët për të eliminuar i redentën kosovare, që ishte shumë e zhvilluar në zonën neutrale. Dhe bashkunojnë, ma dje thot Preng Jaku, ka qenë komandant i operacionit nga ana e qeverisë shqiptare, dhe thot tekstualisht në gegrishte, u murmë vesh me sërbët, dhe planifikum për të bërë goditje të dy palet er njëra er tjetra. Dhe, thot, në lejun, thot, edhe të futemi në teritorin që kontrolonin prej tyre përkohësisht sa të mbaron të operacionit. Në dhe sa të zgjësoheshin qetat e shqiptarëve të Kosovës, që kishin strehur aty, dhe sa të gjendeshin Bajram Curi, Hasan Prishtina, Hoxh Kadriu dhe gjithë të tjere për t'i eliminuar. Dhe i thonë qartë, ose i zini robë, ose i vrisni. Êshtë dokumentin. Për shfa për ju dhe përkja? 22-23. 22 me Bajram Curin 25 e matë revolucionit. Por e unë po të them, me Bajram Curin Zogu ishte kryeministë në këtë kore. Po, dhe donë dhe të avriste, atë dhe Asan Prishtinë. Por e kryeshe ministri më rrëvë, atërë dhe më rrëvë vonë. Këndër kryeministrit vetë më rrëvë, që të dhe vajtë po historiot. Ore, asë të se besoni të një? Jo më se besoj farë, që të besoni? Asan Prishtinë që është? Ore, kjo që thutë është ka logikë, kjo është ministri më rrëvë, dhe ka morë pushë këtë dorë këndër kryeministrit vetë më rrëvë. Ska qenë ministri brëndshëm. Qe pra ministri me të periudhën 22. Në periudhë ka qenë. Kur qenë ministri brëndshëm? Edhe kërë thotë heroizma të ati. Më falë, a i nuk di datët. Nuk di datët. Zogu ka qenë ministri brëndshëm deri në nëntor 1921. S'fole për Bajram Curin. Si Bajram Curin. Ska qenë kërë. Lendi, më falë. Bajram Curin jo. Më falë. Realit, Bajram Curin
Fuqari që prap, i përfaqësues. Kolonel, kolonel. Maran Curi ka qenë komandant një farkoje, ka qenë komandant operacioni. Po. Ka qenë komandant operacioni në luftën kundër qetave e sadiste. Dhe ka bashkëpunuar bashkë me Zogun në pranverën e vitit 1921 duke eliminuar në zonën e Shqipërisë mesme, në Shijak, në Kavaj, ku ishte akoma e gjallë lëvizje sadiste. Dhe aty ka bashkëpunuar Bajram Curi me Zogun. Zogu ishte ministri brendshëm, Bajram Curi ishte komandant i operacionit. Ka ti bë thuaj që ky otor Bajram Curi të ka pasur masisht të katërs më. Pastaj jo. Pastaj u të thash pas vitit 1922, sepse në mars të vitit 1922 pati një sul, një organizoi Bajram Curi me gjithë forca. Erdhin me Elezi Sufi. Zogun ato momente, po pritur ti. Zogun ato momente e ka shpëtuar Ajres. Nga ministri angles në Tiranë. Po nuk iku atëherë. Qëndroi në Tiranë. I vetëm që qëndroi. Qëndroi. Qeveria e Pandeli Evangjelit. Tani një sekond, që sulmuan Bajram Curi me Elezi Sufin dhe me Hasan Prishtinë. Ai ishte vini me njëra gjeverisë Tiranë. Ai ishte qeveri e ligjshme? Në një kohë nuk kanë sulmuan Pandeli Evangjel, mos i ngatroj. Mos i ngatroj. Ahmet Zogu si ministri i brendshëm, çfarë duhet bënë në këtë rast? Po disa banda ishte qeveria, një qeveri ligjshme. Tani ishin si fillon historia. Po çfarë historia? Si fillon me thelbi ato detaje? Ishte sulmi i grupi kundër qeverisë legjitime apo jo? Po Zogu erdhi nga Mirë. Pandeli Evangjel iku në Elbasan, iku në Korçë. Kjo është tradicionalia. Zogu erdhi. Jo, Pandeli Evangjeli ka qenë kryeministër, iku Pandeli Evangjeli, mbas sulmi. A ishte sulmi i grupimi ndaj një qeveri legjitime për legjitimin e Prion. Këto janë kryeministën ato ka qenë Xhafer Ypy. Me të ka rëndësi njëri nga dy, nuk ka rëndësi. Ka qenë Xhafer Ypy. Kurse po sulmi për 21-shin sulmi ka qenë nuk kanë sulmi i u bën në mars. Sulmi është bërë në mars të 22-shit. Ti po flet për Ajresin. E njëta si do hyrë Ajresi ka qenë në momentin ku kryeministri Elezi Sufi ka hyrë. Po ja pra është mars të 22-shit. Paneli Evangjeli është dhjetori 21-shit. Mos i konfundoni me gjëra ndryshe. Atëherë thelbi, qeveria që sulmohet nga grupi armatosë, duhet ta mbrojë qeverinë apo jo? Ky është thelbi. A mund ta them? Jo, vetëm një pyetje. Elezi Sufi. Gjithë historia është kruajtur. Sa e kapte pushkën Zogo atu fra patriotët. Sa e kapshin ato? Mira Shqipnisi ishin heroj. Një sekond, vetëm një pyetje shumë të thjeshtë, a mund të për vendin tonë kemi shkruajt punë pista. Po këto e kanë shkruajt, edhe vazhdojnë të shkruajnë. Vazhdojnë të besojnë. Se çegan heroj këmbën. Ai ka marr pushkën me Raqë Evrisë vetëm. Një minutë. Një sekond. Elezi Sufi, po ka marr Zogun 10 herë pushkën. Një sekond. Për të zuri. Elezi, ja ta them. Po çaj ishte Zogun në mars të 22-shit. Dakor, vetëm bëj pyetje. Nuk ishte në mars të 22-shit Zogu, ishte asgjë më burr. Tash s'dini, ora, shkoni jone doni librat e shkollës mesme. Një sekond. Mësoni historinë. Ai bën nuk po vjen Zogun. Ai bën të rish bira. Jo, jo mund të flisni. Jo mund të flisni me Verhorn. Ai ministri i brendshëm. Val në nuk ka qen. Lutem. Të lutem kur u barikaduan për Hoxhën, si ministri Brenda do të bashkë me Spiro Kolekën, ministre punëve botërore. Jo, un kam un po vetëm të bëj rapo uri zgjot. Uri zgjot në dhjetor. Po. Në mars ka qenë ministri Brenda. Ka qenë voj. Ka qenë ministri Brenda që mbronte që Ahmet Zogu. Jo kryeministër, ti do të kryeminist. Jo, nuk po thot kush që ka qenë kryeminist. Ata dashni sekond. Jo ta mbajmë këtë se kjo është pjesë e këtu. Në rastet kur ka pasur sulme ndaj qeverisë, nga grupi nuk është një. Janë mbi Çfarë qëndrimi duhet ta konsiderojmë? Në rastet kur ka qëndruar me Elezi Sufi apo raste të tjera, me Alit Leshin ke një rast tjetër, duhet rezistonte? Jo, ja, duhet rezistonte. Ministri i brendshëm. Ahmet Zogu ka qenë një herë drejtën legjitime të mbroj pushtetin. Po. Ministri i brendshëm. Parimi bazi. Ahmet Zogu ka qenë në 1900 herë ministër lufte pasaj ministri i brendshëm. Disa grupe të armatos ka qenë një herë ministër lufte pasaj ministri i brendshëm. Jo, ka qenë ministër lufte. Në momentin që disa grupe të armatosura sulmojnë qeverinë e ligjshme. Një person titular, zyrtar, që është se më është caktuar për të majtë rendin dhe qësin vend, a duhet të përgjigjet me armë? A të përgjigjet? Po, me lejon? Po, po, që ka grupet armatosur, kjo historie e Marsit 22, ka një para histori, që historie është e tillë, që në korik të 21-shit, plas problemi i mirëditës. Jo, mos shumë shpejt. Jo, nuk është, jo, po.
problemi i mirëditës, Republika Mardita vete dhe nga Serbia. Kontestuar nga Serbia. Nga Serbia. Një minutë, u shpall nga Serbia. Dhe Ahmet Zogu... Nga Jugoslavia. Jo, jo. Familie, kene regull, nga Jugoslavia. Ahmet Zogu njësët për shtetë të ngritin. Aq më sakt. Atere, shkonë... Ahmet Zogu shkonë në fazën e fundit. Dhe gjatë kohës që ai ishte në mirëditë, ndodh një ndryshim në Tiranë në nëndor të vitit 1921. Këshilli i lartë që ishte mbreti, këshilli një minutë, një minutë të qytetit. Ore këshilli i lartë që kishte 4 ditë përzihet qeveria nga Tirana. Ishte këshilli i lartë që ishte zvendësonte sovranin. Princin vit që kishte ikur e zvendësonte këshilli i lartë. 4-4 bie në konflikt me Pandeli Vangeli që ke kryeministër. A i së randë akord për një minister, për një ndryshim ministri, dhe ata e heqin. Kush? Dhe Zogu u bën një dy. Regenca, Asan Prishtina që i fundit u ndryshuan disa. Pasan Prishtina si të regjen. Dhe Zogu vjen... Pashel Basani. Një minut. Hasan Prishtina si të regjen. Një minut. Jo, Mario, nuk ka që se regjen të një. Nuk ka që kështë. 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 Një minut, pra një minut. Vjen Zogu me ushtri që ishte me ushtri për të shtypur kryengritjen e mirëditës. Dhe vjen dhe çfarë bën? Ndryshon gjithçka. Heqë 4 këshillin e lartë ndryshon, akt antikushtetuesje me standarde të shoqërisë. Këshilli i lartë do heqet. I hoqi ata të katër. Këshilli i lartë duhet ta hapë këtë debat. Këshilli i lartë. Jo, jo, prandaj e vjen me masë. Këshilli i lartë ka dhënë heqen në dy rrugë. Sepse dha Hasan Prishtina dha dorë heqen para se të vizogu e të gjithë. U tërhoq pra, po ky erdhi. U bë Xhafer Rypi për qeveri tranzitore 11 ditore. Kështu që mos hym se jo Mario është, po erdhi me ushtri pra pushtoi Tiranë. Erdhi me ushtri dhe dënoi njerëz. Po dhe po dëgjoj dënoi njerëz, ndryshoi komplet parlamentin, ndryshoi këshillin e lartë. Parlamentin jo fare. Parlamentin ndryshoi dhe deputet. Po absolutisht as deputet. Po ikën deputet. Po si. Po rior se duhet të mos kthehemi te tema. Duhet të marrëdhënie te kundërshtari, kundërshtari me kundërshtari. Eliminon apo jo? Ky është Thelbi. Më futëm në detaje këta. Thelbi. Thelbi. Edhe një herë pyetjen. Thelbi sipas Thelbi eliminonte kundërshtarët apo jo Zogu? Po pra, ajo është e dëshmuar që ai eliminonte kundërshtarët politik tani. Po, një pyetje tjetër. Kundërshtarët. Doni të themi cilët janë tani? Cili është atentati i parë politik në Shqipëri? Një minutë. Pretendohet se ka një atentat të bërë nga një matian, Beqir Valteri. Pretendohet. Pretendohet. Ju e vjen në dyshim? Më fal, që atentatin e ka bërë ai po. Po është çesharakët të shitë. Pretendon se është bërë, pretendon se është bërë një atentat. Po pritur tani ke lindur. Po pritur se zmaroi fra. Po pritur. Po çysh se fillon ti pretendot, ai. Po jo më pretendoj ti referohet asaj vjen mbrapa. Po çfar pas ke qenë në video? Duroj. Të thash do të vër Saliu në listë. Po atë pati se shkohi se ligjet do të pretendohet toni. Pra u bën një atentat në shkurt të 24-s. Atentat në shkurt të 1924-s. Kur Zogu ishte kryeministër. Kur Zogu ishte kryeministër dhe në parlament dhe është e përshkruar në detaje e dim të gjithë beson që mori dy plumba po nuk pati kërcënim për jetën dhe pretendohet që organizoi nuk pati rrezik për jetën shkoi në parlament dhe iku dha dorëqen si kryeministër dhe pas kësaj vjen Shefqet Vërlaci për një kohë shumë të shkurtër për 2 muaj. Po. Dhe në fund në maj vjen Ilias Bej Vrioni për 10 ditë. Për 10 ditë, sa vër 15 ditë. Tani në këtë moment vridet Avni Rustemi. Po. Pikërisht, dhe është e vërtetuar që e ka vrarë njëri i Zogut. Po prit, nisi jo, nga kush? Nga kush? Po si që është Beqir Valteri, është kjo e vërtetuar, se dyja se Beqir Valteri është super e vërtetuar. Beqir Valteri pretendon ose le ta abstrahoj, vetëm më fal. Sa abstrahon? Le ta abstrahoj. Se Beqir Valteri pretendohet se ka qenë i shtyrë nga opozita, ndërkohë që vrasësi i Avni Rustemit nuk pretendohet, por që nga pa tjetër ai që ka dhënë. Po se është vërtetuar, është kapur, janë të dëshmit. Kjo pra është. Dhe pasaj është. Po se u pretendon ka pranë edhe për të se pretendon. Është kapur, janë dëshmit. Janë dëshmit drejt për drejtë ato. Çfarë dëshmi? Dëshmia jote. Po, jo imja, jo. Imja. Ase gjyshit tonë zbesohet këtë. Zotë tani, shikoj. Të vazhdojmë pak më tutje. Po. Pra kemi një eliminimin e Avni Rustemit. Me njerë në mars të vitit 1925, kemi eliminimin e Luigi Gurakuqit. Një nga figurat më emblematike të adhetarisë shqiptare. Tjetër. Intelektuale me kontributet më dha, apo jo? Ashtu. Po si mund të vrasësh Luigi Gurakuqin? Personi që vret... Dë. E treta, Bajram Curin, e kemi një herot popullë. A i keni lezuar... Tribun. Për që herot? Tre.
Kemi Asan Prishtina. Kemi Asan Prishtinën në 1933. Po, mirë me Gjeleshë. Edhe kush e mbetemi tek këto katër, po. Ai që ai keni lexuar raportin se pa se po. Jem kapet të thënë. Dhe më çuditshmja është as raport as gjë. S'kam nevojë. Më çuditshmja është që sot kjo qeveria jona do të ngrej bust edhe Ahmet Zogut. Edhe Asan Prishtinë. Shumë bukur. Pra edhe vrasësi. Bravo, po s'ka bëj gjë me mend. Nuk e ka vrarë me Zogu. Shikoj. Nuk e ka vrarë me Zogu. Zogu ka jetuar në një kontekst historik që shqiptarët vritën sot. Jo 1920-ën për pushtet. Po mor po. Pa mor që dilte ky, se tash të gjithë ato me 100 vjet histori që kemi bërë. Të gjithë ato që ishin kundër këtij, i quheshin heroje drejtëton. Të gjithë ato që jo, nuk është kështu. Po bëj, po çupra jam. Deri tash këtu jemi. Të gjithë ato që kanë marrë pushtet kundër këtij, i ka bërë ai bus. Jo. Duhet të njohësh veprën e tyre që të flasësh. Mirë, po unë po të them ka i busë për ajo të gjithë. Edhe kur kanë bërë dëm Shqipërisë, nuk i hyjmë ti muhabeti. Ore, më fal, Luaj Gurakuqi mjafton që ka qenë. Po mirë, po dakord, Luaj Gurakuqi e mora vetëm. I shkollës Elbasanit që kanë dakord, kanë ndriçuar Shqipërinë me mësuesit. Absolutisht, jam shumë dakord. Po të shënë jetën me kontekst historik kët duhet me pas parasysh. Ku Shkodrit janë Malazez, kënej nga Dibra hyn. Gjysma sërb, gjysma shqiptar, ka poshtë, ka Greqia, dhe më thonë, një vend që ka qenë qorap. Edhe ju kërkoni me gjetë që të thushë, a thushë, kur këtu kështë 20 gjukata të apelit e do të sistemote. Kjo punë Qipri me poshtë kështë sistemu. Brënda poshtëve nuk them që kjo ka qenë burri maj mirë, po sigurisht që pas ka qenë maj zotë. Por kjo në punë të fundit i ka shërby stabilitetit i shtetit, ma stabilizu në i farë mënyrë, se nuk mund të vazhdo dhe përjetësisht. Duke vrarë kundër shtarë. Edhe atë, ja po ta fuqë edhe atë. Po qa shteti kemi atë? Dhe ta thash, flasim në i kontest historik. Ju që përkërkoni qiqëra më helë, ka i vend që ka dalë nga rësira feudale, nga 500 vjetë otomanës. Në Europën e luksit, qeveriste, në kotë të zogut mërë, që të keshë qartë edhe të masa shumë. Mos të vizor nga kyqit ka qeveris ty. Ka qeveris Duqja, ka qeveris Hitleri, në vitët 30, ka qeveris Stalini, vëndët mlajët, të civilizume. Pra e të prapra dhe për them. Ndërsa ti thu që pas ka vrasë zogu 5 vetë, gjashtë. Jam 10, ka që mërë burë. Nërsa nga këtë pikë pamja, po të shofësh në historinë e Shqipërisë, mund tjetë i vetë, që kundër shtarë dhe vetë, ato që pamë televizor, që ka dhe, konica, po të lezosh librat, s'ka lënë gjopë, po të talë me zogët. U bë ambasador i zogët. U bë se ishte oportunist. Zogët sigurisht që e bleu. Po dhe kjo sigurisht që u shqit. Po i shqitur i bëhet hero, ndërsa kjo është i poshtër kja shumë. Noli është personaj që do vlerësu, pa mërësi se hynë në konflikt me Zogu, Zogu që e mëj fort, do vlerësu për pjesën e vetë historike që ka bërë. Po që të themi të shikë, këto që kemi thënë, të hymde që kemi thurë për Nolin, si politikan, gjatë gjithë si janë të vërtet, të flasim rrali. Si politikan jo. Si politikan jo, pra. Se ne kemi, Nolin e në mbrath pare që në kryetarë të revolucionit demokratikë, pasaj kemi thënë që është edhe poet, edhe përkthys, i më regulushë. Edhe ka nevojë një brilant si përkthyes dhe si njëri i letë. Po dhe Noli, po ta marrësh nga ky heroizmi që kërkoni herojut, burra një copë. Si ishte një copë, mor? Ditën që i lidhën një pension Zogu e mori. Nuk tha që ky satrapi po vjedh kalamajt e Shqipërisë. Jo, po tha këtë tjetër. Po e mori pensionin në Amerikë. Sa këtë tjetër. Pas flasim tash. Sa këtë tjetër. Domethënë nga kjo pikpamje. Ja marrim ato para se të vjedhur ai. Kjo që thotë është barzalet, kjo është humor. Kjo është barzalet. Nuk ka, po s'ka lidhje politike. E ke në gazetën Dielli. Atëherë, shikoj tash. Nërsa ju kërkoni që këtu politikat këtë qenë ajtë transparente, me gjyqje të qartësume, me historikja sot e kësaj dita, akoma s'janë qartësu dhe me thëmë, ku që vrau, ka si u vrau, janë hipoteza. Unë për i marë të mirë qënë, mërti, unë për i marë të mirë qënë, nuk menëm që do më mërë zotëria, a e vrau se vrau, unë për themi vrau. Dhe unë për themi vrau, sepse mbajtja një shteti, kontrolën bi territorin, stabiliteti një qeverisje edhe jo perfekte, edhe të kejtë, justifikon edhe këtë mërbuar. Sepse ka jetu në i periud të kejtë e mërbuar. Vraun Selanik, nuk e vraun Shqipërinë. Nërsa këtu, që që në ka arë mbraba në emas 24? Që ka asohet ajo mërti? Që vrasi zë bon të mërë? Me gjyqë, pa gjyqë. Ato që vrau aji për 20 vjetë, këtu arë në i vraun Tiranë mërën e i natë mërë. Pa hyë alë janë pushtetër tjerë. Pse? Se kjo kombi shqiptar, kjo është historia jo, kjo mentalitet, institucione s'kemi pas në jetë pavarë, kush merë pushtetin e merë me gjithë dajakon, nësa ju keni shku me kërku të që 80 vjetë për parë, 20 vjetë për parë,
duket se e ka vra, zdiet e ka vra, dhe mbi që e ka vra, ky është i poshtri, ky ka zgjesu kundështar. Kjo lloj legjende është nga rejtë kotë, sepse nuk është e vërteta kështu, sepse të merë gjithë historitë e Ballkanit dhe të Europës, nga viti, nga lufta, midis dy luftra, do të shofësh, që janë të bushme, me vrasje politike, shtetë shumë stabilizume sa ne. Me vrasje politike. Do të justifikojmë të që këto? Jo, sigurisht, absolutisht. Po të i shpjegojmë si që janë. Po këtë të shpjegojmë që ka ndodhë në një kontest të zaktumë historik. Nërsa ti thua është kriminel. Ti a ke thua ka pakur pa fillumër ti. Ti thua kjo është vrasës i këtë shtarve. Po a i vrasës është, se është vërtetuar që ka vrarë a i. Nuk është nevoj të ngrek pushkën direkt a i. A dere bë mua betë kotë atërë. Qo se thua kjo është vrasës, ne bëdhemi po gjykojmë një vrasës. A du është vrarë Luiq Gurakuqi në mes të barit? Nuk e gjykojmë. Ashtë jam i zotë me. Ashtë du është vrarë? Jo. Jo, jo, unë do të themë jo. Pse e vrau? Po ti ku e dirë që e pas ka prakë? Ore, po e është vërdetuar, more. Ma pe. Ashtë vërdetuar, more. O, zotë i më, e mi, a mundët? Ashtë vërdetuar, ti je bodhe prokuror të shimë astelët vjetëve se qka ndonë. Po, pa tjetër, për krimin do jemë prokuror. Nuk e bëni, nuk bëni analizë për tjenë. Unë po të themë, edhe në qo se ka prakë, do isha ka prushtarë të vetë, të cilët nuk ose kanë shkëllqyë. Nga këpik pame, ja pa ekim Gura Kuqit, ta pasjen njërës që fund-fundit, edhe ato kanë jetu në i situatë konspirative, ku në shtetit qitarë. Keni mbështetur për formën e politikës të uajë. A komën si, një sekundë. Tashin ka dy sisteme qeverisje, nga 20-a dhe rinë 30-a. Kemi përvu dhe demokracinë e vërtet, mos e arrojët 4 vjeqë. Pa që në zogu asë mret, asë prezident. Unë, shiko për që mos nga të ro. Jo, se po i njërojmë. Jo, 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 absolutisht. Unë po e marë zogun. Po se si kur të vazhdonin këto, të qeverisnin, pikër, unë do isha me... Apo hipotetike, mërë. Por ajo fazë demokratike. Një sekundë. Ja, unë po të thamë, unë për vete, për që nuk jam, kjo është monarkist. Unë nuk jam monarkist. Nuk besoj ke monarkia, me thonë drejtë. Jam i republikan i bitë, por kjo nuk më bënd të më hojnë që një personaj, që cili ishe dhe republikan, se që kërëtar presidenti republikës, në rëthanat caktume, në presionat caktume, në në interesat të caktume, po të them edhe këtë, në në interesat të caktume, edhe të ti personale, kalon e i regjim tjetër, po që në mënyrë konstitucionale, mbron integritetin e vëndit, mundohet të qoj pak për para, kryon një loj stabilitetin brënda Shqipërisë, to si janë plotësisht vërteta, të do t'ja njohë fështi mërzatri. Po si janë plotësisht vërteta, si i pënditën. Ju këni thënë, ju do asë mërëndetit. Që kryoj shtetin, pa tjetë që shtetin nuk e kryoj a i njërë. A i e forcoj shtetin. Soli elementet të reja. Dha kontributin e vetë. Po këtë doja njojmë, sepse një monarkë, që të bisedojmë për pak me qëtësi, një monarkë është dhe në interesin e vetë si monarkë, si drejtus. Apo jo? Që të lej lavdika mbrapa. Që të lej gjurëm. Lej prosperitet. Të lej gjurëm. Lej dashurin e lej bjallin. Pra, edhe monarku, ose një lider, që do të bëjë histori, pa tjetër që e ka në ambicin e vetë politike, që të bëjë disa vepra, që të kujtojët dhe për të mirë, nëse do të mund të kujtojët. Pse jo? Pa tjetër. Dhe nuk mund t'i mohohën atia ato gjëra që ka bërë. Se në fundë fundit, administratën e forcoj. I dha t'i paret e një administratet shteti. Një gjysëm shteti. Po, i dha. Pse jo? Shkollën e forcoj. Bile, unë, që ose do qëndrojmë të periuda 31-34, a i këtu ka periudën e ti më të mirë, që ja njof unë me plot goj, është periuda nga vidi 1931-34. I rezistoj i Italis, u përpoj bëri politik të jashtme të zhdërvjel, të shkathët për gjetur aleat dhe aleanca, nuk i arriti dot, sepse e braktisën të tjera, dhe Italia bëri presion të matë, edhe u dorëzua pasaj, dhe nga 35-a deri në 39-ën, a i ka ikur poshtë pasaj. Po ama, unë i njofë, si kontribut të veçant ati buri, periudën 31-34. Me pa mi, po këtë konsolidoj shtetin, forcoj shkollën komptare, dhe bëri disa gjërat mirë. Bëri disa punë, pra për këtë mundë. Po ja pra për e themi, po ju vetoni që ne ngremi në qiel, jo, buri dhe otë, po se bëjmë dofë. Ti shko me gërmu me gjithë. Unë jam historian, a i zanadim. Sa që historie. Sa shëvër. Tha zotit gjufë me të drejtë, që ka pas... Erdi me sërbët. Një sekundë,
Tha zotin me serbët, ej, fatkesi shqipnika na ardhill me serbët, të gjithë regjimin. Valeri mos bëj paralele, flasim për atë. Ka Shqipëri të gjithë me serbët. E pranojnë Enverogje me serbët. Tha zoti Gjufi që ka pas një periudhë demokratike nga 1920 deri 1924 që u mbyll për fat të keq. Problemi është se pse u mbyll e para se fillon vrasjet politike nga opozita dhe e dyta sepse u bë këngritje armatosore e opozitës, që i dha fund kësaj periudhe demokratike. Ishte këngritja nolit që i dha fund kësaj periudhe demokratike. Që solli gjithë të rrëmuj pastaj. Po jo, kjo ishte. Këngritja qershorit i dha fund periudhës demokratike. Ushtrim kombëtare dhe çfarë ushtrim kombëtare cilin ushtrim kombëtare të atij Çavzesit që u kthy që u kthy bani grushteti. Çdo muaj vinin meni rrogat. Në 24-n kushe për mbysin kushe për këngritja e qershorit ushtarak nuk ishin. Këngritja nolit që i dha fund kësaj qeverisë demokratike. Ishte demokratike? Cila ishte demokratike? Këngritja nolit. Shumë demokratike. Shumë, ha? Po. Ishte revolucion i dhunshëm, o zot. Kush thot? A s'kishte kush fare demokracie? Da e spati kush fare se thua ti? Po, po se ju jeni me revolucion, pra kjo është. Kjo është ndarja e madhe. Po më fal, po nuk e thon. Ku kishte demokracinë? As historianët që referohemi, ku kishte demokracinë? Bernd Fischerin. Ku kishte? Çfarë Bernd Fischer? Bernd Fischer me gjep. Bernd Fischer e qun dhunë qun. Merë Bernd Fischer si ato. Jo, mos e sash. Absolutisht. Revolucion e gjuan Bernd Fischer. Po ngritje e gjuan. Kur ngritje pra. Po kur ngritje është dhunë. Jo, është vetëm në një intervistë, mos e abuzoni. Kur ngritje dhe ti ja ke dhënë Saliut. Jo. Jo, elektrotipia. Jo, elektrotipia, elektrotipia. Po ka mundësi në sekondë. Dëgjoj, Noli e thot den Noli absolutisht vetëm një herë. Noli thot revolucion në autobiografinë e tij të shkruar së fundi, dokumenti fundi që kemi nga Noli që bën konkluzionet e jetës vet në vitin 1958. Po. E thot me plot gojën e fjalës. Ishte revolucion si çfarë intervista si kryeminist çfarë thotë. Ajo ishte një nga intervistat. Në botë ajo ishte përmbysje me zonën e pushtetit lish shikoni intervistë. Noli kur ka qenë në lidhjen e kombeve në shtator, po a thotë që ishte një kudeta? Më dëgjoj tash. Në një nga intervistat, në botë një datë gazeta dhe në gazeta të tjera që ka dhënë disa intervista atje, e shkruan shumë mirë revolucion. Po revolucioni s'është dhunshëm. Në njërin prej tyre. Pra, në njërin prej tyre përmend kup deta dhe prononciamento. Dhe atë e ka bër si një lëvizje diplomatike në adresë të ka dhe një telegram dërguar ambasadorit dhe lëndë. Më fal, në të gjitha dokumentat bizotron vlerësimi, është revolucion, është kryengritje. Revolucioni është me këtë dorë male, edhe historianët e huaj. Si revolucionet e huaj, ju nuk e dhunë nuk na besoni. Ne nuk na besoni. Besoni historianët e huaj. Si revolucion. Shiko, si revolucion, si kryengritje, si grua shteti është përmbysje e dhunshme, nuk është përmbysje demokratike. Çdo popull nga një regjim i të shtypur nga një regjim siç ishte ai si ka të drejtë të revoltojë. Regjimi është siç është fare zgrije, ka të drejtë si të regjimi. Ka të drejtë. Zogu si është pushtet fare. Ka të drejtë. Zogu nuk ishte kryeminist fare. Zogu lëvizte gjithë fijet nga mbrapa më kur i leo, si ishte Zogu. Jemi në vitin 24. Ishte Elias Bejvrioni. Po Zogu ishte që lëvizte fijet. Kush e kishte ushtrin? Rushteti kundër dikujt që lëvizte fijet. Po lere më. Jo, është zoti Fevziu. Jemi në periudhën 2024, kur ndodhshin kryengritje dhe nuk kishte revolucion satrapi apo 24 revolucionin. S'kishte as satrap, s'kishte as mrat, s'kishte as gjë, s'kishte shtet fare kundër kujt. Pra ai në ishte i luftë që ta marrin një grup pushtetit, mrena kësaj lufte grupi tjetër doli më i fortë. Jo, ban zgjedhje. Modon pëlqete, modon pëlqete. Edhe po e them dhe bëj sikur se kuptoj, isha që të shtjetë kështu. Revolucionit demokratikë liberal. Pret më pret që edhe historia e Shqipërisë ta ketë një revolucion, se s'kena bazë revolucion, më thon drejt. Po të huaj që kanë. Mirë, po realiteti është nuk është revolucion, do të ketë di më mirë se unë se historia. Po nuk e kemi thënë. Ishte luftë për pushtet, sepse s'kishte kundër kujt regjimi po e bëjnë mërzitë. Shiko, kundër çarit, kundër mbretit, kundër kujt qeverisë reaksionare, kundër kujt po e bëjnë revolucionet parlamentare. Legji botëshorë. Revolucionet nuk janë vetëm politike. Revolucionet janë dhe sociale, kanë dhe aspektin social, kulturale, pastjetër i dashur. Legjin dashme ditë, kjo s'kishte, si më thon. Si s'kishte? Humusin për të qenë revolucion. Ku ngrejtëm këto masa, në cilin vend?
Në cili qytet mërti, dolen së mugja. U bani grushtet. U bani grushtet. Ata që vajte në Vlorë, po në Shkodër, po në Jurë. Dë grupe që nga ishtë në vetë për revolucion. U bashkuan zyrymare. U bashkuan zyrymë dhe erdhën Tiranë. Po që ka mërgjë. Edhe shfarë banë, banë në veshje me bashkuan. Që ishin me mira, mira njerëz. Historinë tonë i këtë në vlasë. Po që ishin me mira njerëz, si së që revolucion. Nuk e njofti parlamentin e Gjergas djelët në 23-shit, edhe me Greqi nuk bërë. Po pikisht, a instaloj një sistem qyveteshtit instaloj, kjo është gjë e madhe kjo. Anglezët, e një mua në me zogu që të thënë Shqipni. Kush, tani, di që a bërë i Nori për falje. Ka bërë dy gjerë ati, është njëri u që ka pasu projekt. Ja, ja, ma e madhe është që në lidhën e kombeve. Dy gjerë ka, studio Nori. Ka bërë kishin autokefale që ka konceptuar që 1907 në një letër. Në një letër. Programi qeverisë, pikën e parë, kishte reformën agrare. Nuk është revolucion social, reformën agrare. Ka bërë shtë revolucion, jo revolucion. Kjo s'ka lidhë me revolucion. Ne po flasim si burë shtetit i dhu, ka përkthyer atë Skënderbeun. Qa është e aktë politikë? Ka përkthyer Skënderbeun. Ora e di ti shkruhet për Skënderbeun. Kat. Shumë e bukur. Se ka përkthyer. Shumë e mirë më bukur. Po s'ka lidhje as me revolucionin as me shtetin. Lexoj se është historia më e mirë sot e gjithë. Lexoj. S'ka lidhje me 24. S'ka lidhje ai përkthim me grushtetin. Po që ishte te Marin Barleti vetëm ai ishte gjë. Ora ai ka lidhje me organizatorin. Njoli është një personazh shumë i ndriçuar. I historisë shqiptare. Samir t'i i kulturës shqiptare. Edhe Zogu e pati këtë perceptim, që kjo intelektual, kjo rri ja Shqipëria është më mirë t'i shërbej regjimit atit, sigurishtë, për ne i farë me njërë edhe Shqipërit. Nuk shkoj as t'a përbaloj, t'a përbalti, as të shkoj që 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 mendoni ju që t'a vrasi, t'a izoloj, shkoj me një dhe i pension, si kërë t'a shteti. E dënoj me teke njërë. Dënoj me teke se mori pushkën. Fa dënoj me teke njërë. Do t'a putë dhe. A i mori fyllin, non i mori fyllin, sa për dhije një. Pension. Po të që ti dhupë në revolucion, të që ti dhupë mori fyllin. A i vetë që non, po thëmë. A do vlazim për historinë. O, dhe Kur kishte ai kërkesë po si ta? Në 38 kur shkuën motra dhe veta ka qenë se pa. Qeveria shqiptare paguajti shpenzimet. Në 38 preu për tu shëruar në 38 kur shkuën motra atje. Jo në kohën e luftës me kërkesë pa ikonicës e kam dokumentuar, i tha pa ikonica. Në qoftë se do ta marrim Nolin dhe ta bësh për vete, se ishte ideja që Noli të bësh kryeminist. Aty dhe Konicës në kohën e luftës. Dhe i tha, Noli është keq, i tha. Prandaj i tha, jepi, lidhi një pension të vogël. Kur ja lidhi? Nga emigracioni mbrëmje. Në 1942. 133-shin pagesa. Jo, jo. 138. Flas pas 39-s. Kor më kushtin motra, prandaj dolin pritet. 38 edhe një herë pamjen me qytet. 38. 38 ka gjetë vizita. Po çka erdhi 39-a? E humbi. E humbi pra. Atje. Është është nuk ka nuk ka rëndësi kjo. Unë sa përgatita se kam dëshkrimin e New York Times-it me citimin e fanolit që flet me loze për zogun 38 me rastin. Ky person kishte perceptim loze me loze, thotë që po bën laf për zhvillim në vend. Mira i kanë vajtur motra tash, ai s'do vite pushkën atje që kanë vajtur. Në rast se do ta kishte dënuar me vdekje, nuk do. Unë sepse pyetja fillestare ishte marrëdhëniet e tua me kundërshtarët. Me kundërshtarët. Në këtë aspekt mua do më duke interesantët, thoja vetëm dy fjallë, se koha dhe pomaron. Në lidhje me qëndrimet ti ndaj i redentizmit kosovar, kjo është një temë interesante, po do mërë të shumë ko. Po dhe hapet të mbete. Po e themë shkurtimisht. Në radhë par, a ishte një, le themi, një kundërshtar i vendosur i gjitha tyre politikanëve kosovar që vepronin Shqipëri po dhe jashtë. Pse? Për arsyet, në fillimisht, për arsyet të marrëdhënieve ti të privilegjuara që kishte me Jugosllavinë, të cilët e ndihmuan për të ardhur në pushtet, por unë them që kishte edhe disa konsiderata tjera politike që kishin të bënin me, unë them që ai e kishte parë në një farë mase në mënyrë realiste situatën. Do të thotë që ai kuptoi që nuk kishte fuqi të bënte një politikë irredentiste dhe energjitë e tija i ka shfrytzuar më tepër për pushtetin e tij brenda vendit dhe për konsiderata. Po konflikti me Tanis që në vitin 22, ëh? Po, në rregull. Ata që kandidatorët kryesor 21 bile. Kjo ka qenë një arsye pse është parë me sy më pozitiv, më thënë, nga Beogradi, se sa, për shumull, Noli, që ishte i njohur, që kishte më shumë miqë në radhët e emigracionet kosovarë.
Realitet. Të ra radha me mbyll, nuk e fol shumë, po tani, jo, vetëm mos hap debatin nga fillimi. Nuk do të hap debat tjetër, por realisht do të ndërpresim. Më vjen, po nuk e mbyll e but. Po se mbyll e but dhe ëmbël, do të ndërpresim. Po ëmbël, do ta mbyll. Realisht ta me xogu pritin në Shqipëri dhe u dhas 3 mijëra kosovarëve, siç e dini edhe ju që sot gjenden akoma në rrethin e Kavajës, Elbasan, të Tfirit. Mirë. Iku kjo. Realiteti, çfarë është për aq që u tha sonte? Më vjen çudi, zoti, ju lutem. Më vjen çudi që vazhdojmë akoma sot me të njëjtin avaz. Jo e shiti Shqipërinë e tradhtojmë 7 prill, bile habitem që nuk e ngretet një çështje tjetër, jo e mori edhe Floririn. Mori Floririn, vrau kundërshtarët e vet kurse ekziston asnjë fakt, asnjë dokument. Bile i referohem edhe vendimit të gjykatave të Barit dhe Selenikit ku dorasit dalin të pafajshëm sepse nuk ekziston asnjë provë dhe nuk ka implikim të qeverisë shqiptare dhe në raportin e Foreign Office-it të Anglisë thuhet që gjykatat italiane njihen për pavarësinë e tyre. Mirë, iku kjo. Pra, të njëjtat argumente vazhdojnë edhe sot e kësaj dite, edhe përdoren nga disa individ që mundohen të hedhin bashkë mbi figurën e Ahmet Zogut. Realisht Ahmet Zogu ka qenë një, siç e tham edhe më parë, figura qendrore e gjithë politikës dhe udhëheqjes së vendit tonë të para luftës dytë botënore. Edhe mas ka luajtur një rol, sigurisht, por para luftës dytë botënore pa asnjë mdyshje. Ai krijoi shtetin shqiptar, institucionet e shtetit, konsolidoi institucionet, krijoi pavarësinë reale të këtij vendi. Nuk ishte vetëm akti i shpalljes me 28 nëntor që mund ta siguronte pavarësinë, ishin një sër aktesh, një sër veprimesh të një burr shteti, siç ishte Ahmet Zogu, që i dha me kuptuar deri me 7 prill, edhe në ditën e invazionit italian, u dha me kuptuar se Shqipëria është shteti pavarur dhe sovran. Kur iku duke marrë me vete kurorën dhe pushtetet për të treguar se Shqipëria nuk bashkëpunon me okupatorin italian. Kjo është mbyllja e historisë. Kaç, ju pëlqen, ju pëlqen, ju pëlqen se historiatori vetë do ngrem dhe pushtin Tiranë. Po i takon çka gjithë populli të civilizuar. A keni qenë në Paris? Ju na dha më. Me i marr me pa historinë se ku janë nga buzën e Tiranës. Si pas ka njëri që ka gjeni 20 Paris, në Vjenë. Kto vjen ka me buzën. Ne kemi adhuruar Tiranë buzën e Leninit, buzën e Stalinit. Dhe s'ju ka bërë kriminal, domethënë dorë mbar. Kemi adhuruar me Zogun. I keni bote me na bustit të nga verit. Në që po vega bustit, ati ka gjeni 20 vjetë krytë. Pastaj, po pujtë e qytetrum, si që janë bërë francesët, si që janë francesët, austriakët, edhe pse sot janë republika. Ne tham të ambyllim bust, më duke të në vendet e tyre. Ne tham të ambyllim bust. Bote pra më bote. Ne tham të ambyllim bust. Atere, po kur në bustit. Qatë keqe? Ashtë bërë një akt, ky që është sot kryetari opozitë shqiptare, Edi Rama, duke qenë kryetari i opozitës shqiptare, duke qenë kryetar i bashkisë Tiranës, i ka vënë bulevard i Zogut i parë. Jo, është ka vënë Brojka. Brojka, dakor, por ama ky e ka promovu si ide. Ky e ka promovu si ide, ëh? Po, dhe bulevardi Zogut i parë. Kështu që po mirë, çfarë do? Në Du të them që do të çaj me Edi Ramën. Du të jo, du të them që jo, unë s'po them se kjo s'është diçka për ta shaf. Po le bie fjala pra. Po s'po them që kjo është diçka për ta shaf. Po them që edhe buzë që unë po them që është sheqin e burrit. Po them që a them dhe mëse sa do sa do ngriti një rrugë. Sa do politikisht, sa do politikisht të jemi të ngarkuar, nuk mund mos e pranoj faktin që është një figurë qendrore e historisë së Shqipërisë dhe përderisa ka emrin bulevardi kryesor i Tiranës, nuk ka arsye pse të mos ketë edhe një bust Tirana. Kryeqyteti ku ai ka sunduar për 20 vjet rresht dhe ka qenë protagonist. Të vëmë një herë ti qendrore nuk mund të vëmë një herë Ismail Gjemalin vështrime me kritikën. Ne kemi bustë një herë në Tiranë. Ne kemi bustë. Absolutisht, edhe Ismail Gjemalin. Po, ta vëmë një herë se për atë 100 vjetorin e pavarësisë po festojmë sot. Kush po thotë? Jo 100 vjetorin e monarkisë. Kush po thotë që të mos i bësh Ismail Gjemalin? Po ta vëmë, po s'po e vëmë. Megjithëse ose e pra. Për këtë do. Këtë vit e kishte Ismail Gjemalit, ishte viti Ismail Gjemalit dhe i pavarësisë. Jo viti Ahmet Zogut. Ne po flasim për histori më bukur, për 100 vjet. A kjo është shpallën vitin e Pandolës. Jo, qeveria ka shpallë vitin Ahmet Zogut. Jo, sa shfarë vërtet. Me gjitha veprimet. Ky është viti Ismail Gjemalit, jo i Ahmet Zogut. Po kush tha gjë? Kur të bën 100 vjetori monarkisë, po. Pse gjega i Ahmet Zogut?
Po kështu është. Por do ishte mirë ti isha ashtu, se do kishim vënë vend të gjithë. Po realiteti është kështu. Po thotë njëri, tu po flasim për flamurin 100 vjet. Brenda 100 vjetëve ky burr ka ndëti 20 vjet. Mendoj që ia vlen analiza historike me të mirat dhe me të këqijat. Çfarë të keqja ka? Natën e mirë dhe miropafshëm, duke falendëruar të gjashtë ftuarit.